Jemi gati? Mirëmëngjes, faleminderit për pjesëmarrjen sot. Kemi vendosur si ministri që pas një periudhe shumë intensive nga janari dhe deri tani në mes të shtatorit, të bëjmë një analizë të punës, të arritjeve, problematikave dhe çfarë presim nga të gjitha ndërmarrjet dhe agjencitë tona të varësisë në të ardhmen. Sfida ka qenë e madhe në këto 8 muaj. Kemi përpara punë shumë për të bërë. Performanca kryesisht është e mirë, padyshim ka vend për të përmirësuar, por kjo ministri në krijimin e saj në 2017 ka pasur një synim që është efikasiteti. Me të vërtet është një ministri e madhe, multisektoriale, por fakti se si janë ndërthurur këta sektor, absolutisht janë bërë me një mendim të thellë dhe studim për të qenë sa më efikas. Pra, fushat, sektorët që ju mbuloni, qoftë agjencitë, qoftë ndërmarrjet e varësisë, por edhe drejtoritë brenda ministrisë, janë të krijuara në mënyrë për t'i bërë backup, për të mbështetur njëra tjetrën dhe për të zgjidhur problematikat. Pra për ta bërë më të thjeshtë edhe për të gjithë ata që na dëgjojnë, është që një projekt i cili niset dhe është pjesë e strategjive të Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë, sot në këtë formacion gjen zgjidhje më të shpejtë, pasi të gjitha ndërmarrjet dhe agjencitë, duke qenë në të njëjtën ombrell, kanë një sinergji më të madhe, reagojnë më shpejt për të arritur aty ku duhet. Sot kam vendosur që t'ju ulja të gjithë në tryez për të dëgjuar së bashku të gjithë problematikat kryesisht, sepse arritjet është thjesht që ti shpalosësh, por problemet janë ato gjithmonë që janë më të vështira për të zgjidhur dhe duke bashkëpunuar dhe duke bashkëbiseduar, mund të bashkërendojmë gjithashtu të gjitha planet tona, qofshin ato afat shkurta, afat mesme apo afat gjata. Çfarë unë besoj dhe është diçka që kam besuar gjithmonë kudo që më është dashur të punoj, është fryma e grupit. Fryma e grupit dhe bashkëpunimi janë baza e suksesit padyshim kudo që ne ndodhemi. Dhe fakti që shumë nga pjesëtarët e kësaj tavoline tryeze, apo edhe stafet tuaja që ndodhen në sallë sot, arrin të koordinohen në mënyrë të mirë me njëri tjetrin, krijon efikasitet dhe ky është synimi i kësaj analize sot. Unë do filloja parazitash dua të falenderoj shumë zëvendësministrat për gjithë mbështetjen që japin procesit. Zëvendësministrat e Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë janë zëvendësministra me portofol të plot, kryejnë aktivitete dhe kanë detyra ashtu si dhe vetë ministri. Unë i konsideroj bashkëpunëtorët e mi më të ngushtë dhe dua t'i falenderoj që i rastin për t'i falenderuar, përveç Dorinës si nuk e kam sot këtu, pasi ajo është me një shërbim puna. Në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë, fushat e përgjegjësisë janë të ndara edhe mes zëvendësministrave dhe ndoshta në fund të ditës dhe ata mund të relatojnë për sa i përket projekteve dhe strategjive që janë duke ndjekur në këto momente. Sipas rendit që stafet e kabinetit kanë krijuar për këtë analizë sot, do desha që t'i jepja fjalën folësit të parë dhe mund të fillojmë me një herë. Ju lutem sa më shkurt, kam kërkuar që kjo analizë të ketë 3 komponent, pra siç thash dhe në fillim, të ketë pjesën e prezantimit të gjitha arritjeve që janë kryer gjatë këtij viti, pjesën e problematikave dhe çfarë duhet të zgjidhim sa më shpejt edhe në bashkëpunim me njëri tjetrin, dhe pjesa e tretë, çfarë është plani për muajt në vazhdim deri në përfundim këtij viti, po sigurisht dhe ato strategji që marrin më shumë kohë. Faleminderit, folësit parë. Adelina Grica, Agjencia Kombëtare e Planifikimit Territorit, me nderuar ministre, koleg. Epiqendra e takimit sotëm është raportimi i punës dhe arritjeve 8 mujorit parë të 2019-s, po në mënyrë që fjala ime të kuptohet, duhet ta shoqëroj edhe me përshkrimet të punës së viteve të shkuara. Më vjen mirë që e filloj me planifikimin e territorit, për mua është shumë domethënëse, shpresoj që në fund fjalës time të bëhet domethënëse edhe për ju.
Viti 2019 shënon një 5 vjeçar pune intensive në fushën e planifikimit territorit. Në 2013 qeveria Rama ka nisur rrugtimin me premisën për të ngritur kulturën e zhvillimit të territorit të orientuar nga planifikimi. Në vitin 2014, AKP-t në bashkëpunim me institucione tjera publike dhe me ndihmën e donatorëve, nisi punën për hartimin e planit përgjithshëm kombëtar territorit. Në qershor të 2016-s, ky plan u miratua në Këshillin Kombëtar Territorit dhe nga Këshilli i Ministrave. Ky plan duhet të kthehet në busullën tonë orientuese sa i përket zhvillimeve në territor. Një ndër misionet e AKP-s në vazhdimsi është të njohë institucionet publike dhe aktorët e tjerë me planin kombëtar të territorit dhe të udhëzojë zbatimin e tij. Në vitin 2014 u miratua gjithashtu reforma administrative territoriale dhe në 2015 nisi zbatimi i saj, ku 374 njësi vendore u zvendësuan me 61 bashki të reja, shumë herë më të mëdha dhe komplekse. Për të administruar potencialet dhe sfidat e territoreve të reja vendore, kryetarët e rinj duhet të pajiseshin me instrumentin kryesor për orientimin e zhvillimit të territorit, i cili është plani i përgjithshëm vendor ose PPV-ja. Për të ndihmuar bashkitë e reja që të pajisen me PPV-t përkatëse, qeveria krijoi një program 4 vjeçar për financimin e hartimit të planeve të përgjithshme vendore. Programi nisi në 2016 dhe përfundon në fund të vitit 2019. Në intervalin 2016-19, qeveria shqiptare mbështeti financiarisht dhe teknikisht hartimin e 49 planeve të përgjithshme vendore. Paralelisht me qeverinë, 2 donatorë, USAID dhe qeveria zvicerane, nëpërmjet programeve respektive në mbështetje të vetë qeverisjes vendore, mbështetën teknikisht hartimin e 10 planeve të tjera vendore, 5 secila. Në këtë maraton mbështetje kemi edhe një shkollë planifikimi e cila ka marrë në patronazh një bashki dhe së bashku po punojmë për hartimin e planit vendor. Presim që brenda vitit 2019 të fillojmë punën edhe me bashkinë e 61, ato të Kamsës, për hartimin e planit të tij vendor. AKP-t ka detyrë e mision të asistoj bashkit në çdo hap të hartimit të planeve deri në miratimin e tyre dhe hyrjen në fuqi. Gjithashtu AKP-t është angazhuar edhe me monitorimin e zbatimit të planeve të territorit. Prej gati 2 vitesh ka nisur puna për krijimin e një platforme për monitorimin e zbatimit të dokumenteve të planifikimit. Ky proces është mbështetur teknikisht nga Agjencia Gjermane për Zhvillim GIZ. Platforma sot është e formësuar dhe në proces konsultimi me institucionet qendrore që kanë nisma të ngjashme, si Ministria e Brendshme dhe ajo e Financave. Procesi konsultimit pritet të përfundojë me hartimin e një VKM-je të përbashkët. Së bashku me Akshin, në korrik të 2019-s, AKP-t përfundoi ngritjen e sistemit i planifikimi, i cili do të rregullojë procesin e hartimit të dokumenteve të planifikimit në nivel vendor online. AKP-t është gjithashtu një institucion me karakter kërkimor, me kërkesë të instat, AKP-t po realizon një hulumtim për klasifikimin e territorit sipas përcaktimeve urban dhe rural. Rezultatet e këtij studimi do të ndihmojnë instat për të riorganizuar mbledhjen dhe leximin e të dhënave statistikore me bazë territoriale. AKP-t gjatë vitit 2019 po punon edhe për hartimin e standardeve kombëtare të planifikimit territorit dhe projektimit urban. Kjo punë do të përfundojë si draft në fund të 2019-s dhe do të hapet për konsultim gjatë muajve të parë të 2020-s. Programi 100 fshatrat është një tjetër fushë ku AKP-t mbetet e angazhuar gjatë vitit 2019 në zbatim të modeleve të zhvillimit dhe projekteve paraprake të përftuara nga Akademia 100+ fshatrat, e cila zuri vend në 6 mujorin e 2 të vitit kaluar. Me kërkesë të Ministrisë të Turizmit dhe Mjedisit, si dhe disa bashkive, AKP-t është angazhuar për hartimin e disa planeve të detajuara për zonat e rëndësisë kombëtare në Alpe dhe në Bregdet. Janë në proces hartimi 6 plane dhe është miratuar në Këshillin Kombëtar të Territorit një plan i detajuar për këto zona. Hartimi dhe miratimi i tyre i hap rrugën investimeve në turizëm në zonat me prioritet zhvillimin e turizmit. AKP-t është gjithashtu partnere në projektet financuara nga BE në kuadër të Horizon 2020. Projekti Brigade me lider Universitetin e Delfit është njëri prej tyre, ka në fokus planifikimin për të përballuar pasojat e ndryshimeve klimatike. Projekti ka nisur në 2016 dhe përfundon në 2020. Gjatë thirrjeve të Horizon 2020 në vitin 2019, AKP-t ka aplikuar si partner edhe në 2 projekte tjera, të cilat kanë kaluar fazën e parë të përzgjedhjes. Së bashku me Fakultetin e Arkitekturës dhe Urbanistikës, jemi në punë e sipër për krijimin e një bashkëpunimi në vitin 2020 me Politeknikun e Zyrihut dhe konkretisht për fillimin e një studio kërkimore
me temë zhvillimi rural përgjatë Luginës së Vjosës dhe Drinos. Ky është një angazhim në kuadër të programit 100 fshatrat dhe praktit për universitetin. Në mbyllje do të përmend edhe një angazhim tjetër të AKP-s në ndihmë të Politeknikut të Tiranës, të çdo studenti planifikimi dhe arkitekture nëpërmjet bibliotekës së AKP-s. Në 2019 biblioteka jonë modeste me rreth 350 tituj do të shtohet me 400 tituj të tjerë të përzgjedhur nga vetë studentët nëpërmjet një pyetësori online. Sikurse kuptohet jo vetëm nga fjala ime, po ndoshta edhe nga vetë natyra e institucionit, AKP është një ent publik që nuk impresionon me shifra në investime, por me kohën dhe dedikimin e investuar në zbatim të misionit të saj. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit Adelina. Sigurisht AKP-ja nuk ka shifra dhe investime, por AKP-ja është aty ku nisin projektet tona dhe ashtu siç ti the, gjatë këtij viti planet e zhvillimit të shumë bashkive janë aprovuar dhe kjo do parandaloj të gjithë problematikën që kemi pasur deri sot në zhvillimin e territoreve të bashkive, sidomos atyre të vogla, ku ka pasur zhvillimet pa studiuara, që e bën shumë të vështirë korrigjimin sot që flasim. Megjithatë vlen shumë për t'u theksuar dhe për t'u vlerësuar fakti i përfshirjes të studentëve dhe baza e krijimit të kësaj biblioteke që sot me të vërtet mund të jetë modeste, por çdo vit ne mund shtojmë titujt në atë bibliotekë dhe përfshirja e studentëve në proceset që ju keni gjallëron paktin për universitetet dhe sigurisht krijon ato kuadro që nesër do bëhen pjesë e institucioneve tuaja. Faleminderit shumë. Kalojmë tek Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve Transportit Rrugor, zoti Gonxha. Faleminderit. Faleminderit gjithëve për mundësinë për të ndarë bashkë një sër të dhënash, të cilat megjithëse janë në rastin e institucionit që unë drejtoj të një natyre tjetër, kanë një ndërveprim të madh me shoqërinë, me publikun dhe është një nga ndërmarrjet e cila ka një impakt mendoj të jashtëzakonshëm sepse ka rreth 2 milion kontakte pra shërbime praktika me qytetarët e Republikës së Shqipërisë, me shtetet si tanë dhe për këtë arsye shkon shumë shpesh në çdo shtëpi dhe në çdo individ, subjekt e tjerë. Do ta nis me pika të thjeshta, të shpjeguara në një mënyrë pak më koncize sepse janë shumë. Arritjet, drejtësitë dhe realizimet kryesore, do përmendja pra ne jemi pak më toksor në gjërat tona sepse siç e thash është një institucion i cili merret me shërbimet për qytetarë në mënyrë direkte. Hera e parë DBSHTR-s në këtë 8 mujor, pa ndërprerje të prodhimit patenteve, pa ndërprerje të furnizimit me targa, ka qenë 2 muaj për të parën dhe 2 muaj për tjetër në vitin 2018 kjo ndërprerje dhe kjo torturë për qytetarët. Na duhet të ringrinim sportelin digital të DBSHTR-s në mënyrë që gjithë ky akses i madh, pra ky numër i madh qytetarësh që merr shërbime nga net mund të kishte një akses më të lehtësuar nga shtëpia, nga telefoni, nga kompjuteri dhe kështu rindërtuam një website krejtësisht ri që sot është një sportel digital, është rikonceptuar si strukturë si imazh, na u desh të ringrëm krejtësisht imazhin e institucionit, të ribrandojmë institucionin sepse përkatësia, pra domethënë dinjiteti i institucionit, gjithçka dinjiteti i një shërbimi lidhet edhe me imazhin. Lindi për të parë projekti retro për riedzimin e mjeteve me interes historik, edhe ky është një projekt tjetër i cili lidhet me përkatësinë, me historinë, me në një farë mënyrë ndërgjegjësimin e vlerës së automotorizimit për një shtet, për një vend, për qytetarët e vet, e cila lidhet më tej me një aspekt që ka të bëjë me edukimin dhe me gjithçka tjetër që DBSHTR duhet mëkoj tek qytetarët e vet që të vegjël, pra tek drejtuesit e arshëm të mjeteve, tek gjithë ata që do jenë përdoruesit e arshëm të rrugës, e cila është një nga hapësirat më të rëndësishme të jetës së përditshme për transport, mobilitet, për gjithçka që lidhet me qytetet, me e kështu me radhë. Çelëm në këto 8 muaj 6 zyra të reja nën rajonale në Himar, Gram, Shorovot, Kavaj, Librazh, një zyrë të re në Sharak, Tirana 3 me 7 sportele të reja, e cila çdo ditë punon deri në orën 19, si një risi kjo, dhe çtunën deri në 13. Gjithashtu nisëm për të parë praktikën që çdo të mërkurë në 13 rajonale të jemi hapur deri në orën 19 për të dhënë mundësi gjithë atyre familjeve
apo individëve të cilët kanë punë, të mos lënë punën për të ardhur në shtet, por të vinë pas pune në ato ditë javës që ne kemi të përcaktuara për të gjitha shërbimet. Kaluam ndrimin e pronësisë pa noter direkt në sportelet tona me tarifë shumë popullore dhe fituam në një betejë me autoritetin e konkurrencës, i cili detyroi trupën e noterëve të rishikojnë çmimet për t'i ulur ato në një nivel i cili të jetë sa më afër asaj që qytetarët kanë mundësive që praktikojnë tashmë pranë DPSHTR-s, e cila ka një sukses të madh sepse jemi tek rreth 12.000 ndrime pronësie në vetëm pak muaj që kemi implementuar pra këtë masë, e cila sjell jo vetëm tek një praktikë më të mirë dhe më të lehtë për qytetarët, por formalizon komplet rregullin e ndrimit pronësisë mjetit, i cili lidhet me detyrimet, i cili lidhet me shumë aspekte të tjera që kanë bërë me sigurinë, me pretendime të ndryshme të palëve, blerës shitës, të cilat mbarojnë në momentin që në sistem, në DPSHTR kjo kryhet në mënyrë model, one-stop shop me të gjitha kontrollet e nevojshme. Rishikuam me mbështetjen e jashtëzakonshme të ministrisë, dhe këtë duhet ta theksoj, meqense jemi gjithë bashkëtu që është shumë e rëndësishme kjo gjë. U kuptuam, u dëgjuam dhe u pranuam që të marrim në një rol draftues, hartues dhe propozues të akteve në ligjore. Në këtë rast me rishikimin e udhëzimit mjetë reduktuam dhe lehtësuam praktika me heqjen e shumë praktikave që mendonim që ishin të tepërta, si identifikimi fizik i mjetit për rinovimin e dokumentave, për humbje vjedhje dhe dëmtim dokumentash, ndryshim targe, transferim dosje, ECA-ke të pafundme të njerëzve, 85.000 procedura në vit të hequra tashmë nga agjenda e qytetarëve, qindra mijëra kilometra rrugë, karburant, njerëz, trafik, transferimi dosjes me one-stop shop, jo me ECA-ke në disa drejtori, pra qytetarët shkonin nga njëra drejtori ke tjetra për të bërë një transferim dosje, luteshin, prisnin, vinin disa herë nëpër sportele. Kontrolli fizik me vetë deklarim për 5 ndryshime konstruktive, kur s'ka nevojë testimi, pra gjithmonë më shumë praktika e vetë deklarimit në DPSHTR kthehet si një çelës për zgjidhjen për shumë nga shërbime për qytetarët, easy check, kontrolli lëvizjes fizik, vim ne pranë flotave të mëdha dhe pranë subjekteve, në mënyrë që mjetet e rënda, kamiona, autobuza, flotat e rënda të parqeve me shumë mjete, të mos qarkullojnë në rrugëve vërdall për të ardhur ke kontrolli fizik, ndërkohë që mund shkojë fare mirë kontrolli fizik tek ta me mjetet e duhura bashkëkohore. Rishikimi testit teorisë, kjo ishte thelbësore, publikim online, diskutim, eliminuam 1199 fjalin nga trestare, korrigjuam 1848 fjali me gabime, nga 4864 fjali testit tani gjenerohet nga 3665 pyetje të sakta, pra 25% i bërë më objektiv, i thjeshtuar, i bërë më praktik për qytetarët, rishikuan fjalit e testit për instruktor teorie dhe praktike, kanë shumë rëndësi sepse nga këtu buron cilësia e drejtuesve të arshit mjetit në timon në rrugë. Kur modernizojmë gjithçka, duhet shohim pra dhe mënyrën se si ata testohen, sepse ka ndryshuar gjithçka, ka ndryshuar mjeti, ka ndryshuar teknologjia. Leje qarkullimit dhe leje drejtimit ndërkombëtar nga 1 në 3 vjet vlefshmëri me po atë tarif, në mënyrë që qytetarët përsëri të vinë më pak në sportelet tona dhe të kenë një dokument i cili vlen më shumë me po atë tarif në automjet. Rikualifikuam drejtorinë rajonale të Elbasanit, rikualifikime në Dibër dhe në Gjirokastër, shtesa, termoizolime, rjete, pajisje e mobilim. Investuam në shëshkronjën e re që katërfishton shpejtësinë e prodhimit dhe e qonë në 10.000 flet në orë për produktet bazë të shërbimit tonë, print profesional, shtyp me element sigurie, jo më numra me dorë, jo më kode me dorë, Eco Offset, makineria vjetë 22 vjeçare i lëvendin makinerisë së re, investim për sallat e testimit kompjutere gjeneratës 3, zëvendësuam 40% të kompjuterave sepse aty qytetarët testohen dhe duhet jetë gjithçka sa më funksionale. Shtuam 160 kompjutere në gjithë shërbimin, 64 printer, 5 laptop, po hyn në detajet e tjera, vendosëm në funksion kamerat në gjitha sallat e testimit teorike, në 13 detyri rajonale, instaluam sistemet menaxhimit radhë në detyri Durrës, Elbasan, Shkodër, pajisëm task force në kamera trupit dhe mjete tablets me akses sisteme online, në mënyrë që kontrolli rrugor i cili është një skaner rëndësishëm, një filtr rëndësishëm për nivelin për respektimin e normave kriterieve teknike të mjeteve të ndryshme të bëhet me sistemet, mos bëhet subjektiv. Sot është dita e parë, zënja ministre, që jemi në Milot me pajisjen lëvizëse dhe është një sukses sepse ka shumë mjete me probleme dhe cilave po i bëhet shënim në certifikatën kur janë të kolauduara dhe do të shkojnë për servis dhe për kolaudim. Kontrolli vazhdon, edhe shumë mjete të shërbimeve publike, të institucione publike me probleme, po ndalojmë dhe ato, në mënyrë që të gjitha të drejtohen kolaudimit.
po bëjmë, kemi bërë upgrade integral dhe përditësimin e EDM-s, që është sistemi operativ që menaxhon gjithë të dhënat e drejtuesit mjetit, gjithë regjistrin kombëtar të drejtuesit mjetit, modernizuam teknologjinë, e cila ishte 10 vjeçare, servera, pajisje, dhe nga 15 gushti, rezultatet që vinë menjëherë pas kësaj, personalizimi lëshimi i kartonit të ri të drejtimit realizohet vetëm në 30 minuta, së pari me Tiranën që është 45% e vendit, nga 15-20 ditë që ishte në nëntor 2018. Nga raportimet e para 6.965 qytetarë në vetëm 10 ditë kanë marrë lejen e drejtimit në vetëm 30 minuta pas aplikimit. Për të kaluar tek ajo që na krenon më shumë, që janë shërbimet tona online, sot kemi verifikimin e dhënave të mjetit me shasitar para importit me burime globale, zyrtare, referime, në mënyrë që njerëzit mos mashtrohen, mos spekulohen më nga shitësit e mjeteve jashtë dhe brenda vendit. Rezervimin e targave të veçanta, targat e bukura me sistem informatik, rezervimin e targave të përkohshme, rezervimin e kompozimin e targave suvenir, rezervimin e targave jashtë, simulimin e testit teorisë, siç e thash nga aplikantët. Ky është një tjetër, mendoj, moment për të ndalur, sepse janë rreth 50.000 simulues në muaj, të cilët ushtrohen me testin e teorisë online, pa pagesë, në faqen e DBSHTR-s, ku familiarizohen me testin në formatin njësoj zyrtar siç do jetë në testin që ata do bëjnë ku do ngelen ose do kalojnë, dhe kjo i ndihmon shumë që ata të kenë një familiarizim me testin. Vetëdeklarimi për rinovimin e formularit komoditetit, kaloj online, kemi platformë më vetë denoncime, ankimime, shkarkime të foto, video, sinjalizuese, anomali në transport, ndotje, denoncime për punonjësit tanë, gjithçka që mundet në kohë reale ndiqet nga një sallë që merret vetëm me denoncimet, që është përndan task force institucioneve, së shpejti ishtit dhe institucione të tjera, aplikim për certifikat transportit ndërkombëtar të udhëtarëve të rastit dhe certifikatën e transportit mallrave dhe të transportit ndërkombëtar, të gjitha këto tashmë bëhen online, ata të vinë vetëm një herë, biles ja u dërgojmë me post lejen, e cila ishte 1 vjeçare dhe ne bëm automatikisht 5 vjeçare dhe ja automatizuam në 5 vjet dhe atyre që kishin marrë para se ne të bënin detyrën. Tashmë kemi dhe një modul rezervimi online të takimit për 9 shërbimet kryesore në drejtorinë aeronale Tiranë, që mos kemi më nga ata të cilët nuk durojnë as një minutë në radhë, edhe ata s'kan më se si të ankohen. Në një bilans të këtyre gjërave që kemi bërë, bashkë me çfarë kemi gjetur mirë në këtë institucion natyrisht, kemi sot 13% më pak mjete, kjo të regjistruar për herë të parë, dhe për këtë ne jemi krenar, sepse do të thotë që politikat mjedisore, politikat e importit, politikat që ne së bashku korrigjuam në shkurt të vitit 2019, që kishte të bënte me nivelin Euro 4 dhe me kategori mjedisore, kanë dhënë rezultat. Kemi në përgjithësi një dekurajim të importit mjeteve të vjetra, dhe kjo është një lajm i mirë për Shqipërinë. Kemi më shumë të ardhura si DBSHTR dhe kemi më pak automjete që hynë, dhe nga pikpamja e drejtuesit institucioni, unë jam krenar për të shifër, kemi 47% më shumë mjete të reja, pra më të reja, Euro 4 e lartë, 2009 e lartë, të regjistruara gjatë 8 mujori, në brenda numrit total të mjeteve që regjistruohen në Shqipëri, pra kemi më pak mjete ndotëse, ndërkohë që rinovojmë flotën në qarkullim në vend. Kemi 11.934 shërbime risi, sepse këto të ardhura nga u krijuan, pra kanë ardhur edhe nga këto shërbime risi, ka më pak mjete pse ka më shumë të ardhura, sepse ka shërbime risi që ne kemi implementuar. Vetëm nga ato kemi 40 milion, rreth 40 milion të ardhur më shumë nga shërbimet risi në këtë 8 mujor të reja. Kemi 14% më shumë shërbime dhe praktika. Unë fola për deregullim dhe për lehtësim dhe për heqje të shumë praktikave të tepërta, por kanë dhënë numër, kanë shtuar në numër ato praktika, pra që thamë që janë shërbime të privilegjuara, që mund të jenë shërbime që vanity, që quhen në shumë vende të tjera, që janë shërbime me përzgjedhje, shërbime të një natyre që nuk janë bazë dhe jetike, aty ne kemi lehtësuar shumë. Këto janë shërbime me porosi, me rezervim për gjëra që janë më privilegje, si më thënë. Kemi 10% të ardhur më shumë në total për 8 mujorin e parë, kemi 106% realizimin e planit ekonomik, besoj fal kësaj përpjekje këtyre investime dhe këtij mirë administrimi, mendoj natyrisht gjykatësi final nuk kemi ne vetë, duhet që kjo të certifikohet më pas në audite dhe në kontrolle financiare dhe të ndryshme që do ketë natyrisht institucioni. Besoj është për të krenuar IRR-ja rekord për këtë 8 mujor, që është në 1 lek të shpenzuar nga ne kthejmë 1.46 lek në arkën publike, që është norma e brendshme e kthimit, që besoj është një tregus i thjeshtë dhe kuptim plot. Ndërkohë në proces kemi rikualifikimin e drejtorisë rajonale Fier, kemi rikualifikimin e drejtorisë rajonale Laç, procedurën për më në fund për një seli të re në drejtorinë rajonale Berat, kemi implementimin dhe upgrade-in
total të sistemit të pajisjeve servere të gjithë moduleve dhe zhvillimin e disa të rejave për IDBSHTR-n, që është sistemi operativ që menaxhon të gjithë regjistrat kombëtar dhe të dhënat për mjetin, është shumë i rëndësishëm, është një nga investimet më të rëndësishme që është mbaruar dhe është në implementim e sipër. Kemi ndryshimin e formatit leje qarkullimit të mjetit, kalojmë në leje qarkullimi model gjerman më të vogël, pa vula kolaudimi, me material shumë më të sofistikuar dhe me element sigurie, në mënyrë që megjithëse nuk ka pasur një problematik me këtë gjë, ne duam të jemi së shpejti pa leje qarkullimi ndërkombëtare dhe me leje qarkullimi mjetit dinjitoze si në Gjermani, si në një vend nga më të zhvilluar të Bashkimit Evropian. Kemi modulin e ri online për ndryshimet konstruktive me vetë deklarim që del këtë javë. Po bëjmë modalitetet e fundit për çelën e zyrave, progrades, leje, shkruaj dhe bulqis. Zyrat janë një e mirë e madhe sepse afrojnë shërbimet ke qytetarët, janë me mira shërbime që afrojnë qytetarëve dhe janë me mira, dhjetra mira qytetarë, cilët nuk lëvizin më nga këto qyteza drejt drejtorive qendrore rajonale, që do thotë kilometra, makinë, karburant, kohë e çmuar që u kthehet qytetarëve. Kemi për të bërë skip disa prej tyre, sepse janë disa në planet e afërta dhe më të rëndësishme konkrete në proces, por dhe që do kërkojnë me siguri dhe në fazat caktuara dhe miratimin tuaj dhe mbështetjen e ndonjëherë dhe të qeverisë, po edhe të dëgjesave ndryshme me komunitetin. Kemi sistemin e ri të monitorimit qendror interaktiv. Këtu kalojmë në një Big Brother në kuptimin më të mirë të fjalës, sepse kjo fjalë nuk ka një kuptim mirë, por një Big Brother domosdoshëm për DBSHTR-n, për një monitorim interaktiv me zë figurë në 360 gradë real time të çdo procesi, objekti shërbimit të DBSHTR-s, ku ka shumë rëndësi pjesa e testimit dhe kur ka shumë rëndësi dhe testimi praktikës në automjet, kamera deri në automjetin që testohet me praktikanti në rrugë, ku është një situatë deri sot ende errët dhe shumë problematike, jo vetëm ke testimi teorisë, por ke testimi praktikës, sidomos moduli i ri online për verifikimin e historisë së mjetit vendas, edhe mjetet shqiptare do të jenë në dispozicion të publikut përveç të dhënave sensitive, që njeriu çdo individ, çdo qytetar të informohet mbi mjetin që do dojtë blejt përdorur në Shqipëri, për historinë, aksidentet, përdorimin e tij, kilometrazhin, implementimi i financës integruar në gjitha drejtoritë rajonale dhe në zyrat e DBSHTR-s. Kemi lobimin, miratimin e akteve ligjore dhe rregullimin e veprimtarisë sektorit retro, ku do duhet besoj një VKM më vete për këtë gjë dhe që gjithçka është gati në kuptimin e dokumentacionit. Kemi një nënshkrim marrëveshje me drejtorinë e përgjithshme dogane për verifikimin paradoganor dhe komunikimin me sisteme, sepse gjithçka duhet filloj para se mjeti të importohet, para se mjeti të zhdoganohet, pra kur ai hyn në Republikën e Shqipërisë kontrolli duhet të jetë edhe për media, paradoganor. Edhe për stafet tona që janë këtu, janë disa gjëra të cilat janë në të ardhmen për të bërë, fal Blendi për ndërprerjen, por ndoshta, siç e thash, duke thënë gjëra të mira e humbin vëmendjen. Por ndërkohë, për gjithë mediat që janë këtu, sapo tha një marrëveshje që duhet bërë me doganat dhe besoj që publiku është shumë i interesuar që të kuptojë se si do funksionojë zhdoganimi i makinave, qofshin ato të përdorura apo të vjetra. Kështu që do kërkoja vëmendjen edhe nga stafet. Faleminderit, shumë pak mbarova. Kemi rikualifikimin e objektit të drejtorisë rajonale në Tiranë në tërësinë e vet për gjithë administratën dhe një rikonceptim i gjithë rrjedhës së shërbimeve brenda saj. Kemi ribrandimin e jashtëm, rikualifikimin pjesëor në Elbasan, Durrës, Shkodër, Vlorë, Lushje, Tirana 2. Për ne ka shumë rëndësi identiteti i shërbimit, identiteti i objektit, identiteti dhe cilësia e shërbimit dhe orët që qytetari kalon tek DBSHTR të jenë sa më cilësore. Web informacion dhe module aplikimi praktik online për task force-ën, e cila tashmë do të ketë një faqe të dedikuar me informacione dhe udhëzime, ku qytetar subjekte do pyeten nga webi çfarë halli ke, do jepet zgjidhja në web në mënyrë që të jetë i përgatitur nga çfarë e pret nga task forca në rrugë. Projektimi selis për drejtorinë rajonale Korçë, ku jemi pa një seli dhe për ne ka rëndësi kjo gjë që të numërohej. Kemi draft udhëzimi për stacionet ndërmjet dhe kompetencë licencimin e linjave ndërqytetëse, është një problem i madh në këtë vend. Ne jemi pa një rrjet linjash ndërqytetëse të mirëfillt, të vërtet, pa le pastaj bashkohor që jo, dhe kjo është një nga sfidat e jashtëzakonshme që ne kemi, ne dhe Ministria natyrisht. Studimi, konsultimi dhe prezantimi draft strategjisë së rrjetit të ri të linjave ndërqytetëse, që është një nga po ashtu një nga gjërat kryesore, kur ajo guxim, forcë do një punë të jashtëzakonshme që ne ta përballim të sektorët dhe ta zgjidhim të çështje, sepse me 10 milion turistë në vit, pra çdo sektor, secili nga ne ndikon sektorë të tjerë dhe ekonominë e vendit, me 10 milion turistë në vit të pritshëm për si vjet, ne jemi pa një transport ndërqytetës të mirëfillt, i cili
ta përballonte këtë fluks. Dhe Shqipëria do të kishte përfitime të jashtëzakonshme nëse ne zgjidhim këtë problem. Studim, konsultim, ngritje dhe prezantim projekti për sistemin e takografit, i cili sot merret në Shqipëri nga veshi tjetër, pra të kemi një sistem i cili është operativ e cili ofron këtë shërbim në Shqipëri. Kemi shumë dëshirë zonë ministre dhe grupi, ekipi, kolegët, gjithçka që do të na ndihmonte për ngritjen e projektit të Tirana Automotopark, të pistës së parë të garave të i nivelit moderuar natyrisht dhe të testimeve ku do të kemi edhe muzeun retro, është gjithë rinia e këtij vendi e cila ka nevojë ta shprehë këtë potencial dhe të mos bëj gara nga Saugu deri ke Tegu dhe të sakatohen rrugëve, por të kemi një vend ku të kemi dhe evente, të kemi panaire, të kemi një kulturë tjetër ndaj dhe një respekt tjetër dhe ndaj atyre që janë të apasionuar dhe që zhvillojnë, kustomizojnë, ndërtojnë automjete pra që kanë një pasion me automjetin. Kemi dhe për këtë jemi në kërkim të truallit me ndihmën me siguri të ministrisë dhe të faktorëve tjerë do ecim. Kemi rishikimin e aktit ligjor dhe detyrimet në Shqipëri të kalojmë tek individi, jo ke mjeti. Ky është një ndryshim thelbësor që do ndikojë edhe në aspektin e detyrimeve të shumë palëve të treta, të cilat sot bllokojnë mjetin, penalizojnë mjetin dhe ne duhet shkojmë drejt individit si në çdo vend botës, drejt fajtorit dhe jo drejt një kutie për llamarine. Digitalizimi i arkiveve qendrore, projekt skanimi dhe indeksimi i regjistrave fizike të DBSHT-s dhe ndërtimi i arkiveve qendrore të DBSHT-s si një zgjidhje përfundimtare e emergjencës së arkiveve. Këtu kemi një ndërthurje të shumë qyteteve, rajoneve, ju e keni parë vetë situatën që është një nga problemet më të rëndësishme, më të mëdha që ne kemi dhe një nga projektet më të rëndësishme që ne besoj do ta adresojmë siç duhet. Më falni për ndoshta u zgjata pak shumë, ju falenderoj të gjithëve. Blendi të falenderojmë ne. Është lloj ndërmarrjes i tillë dhe absolutisht. Atëre drejtoria që ti drejton është një nga ndërmarrjet të cilat janë ndërfaqja jonë me qytetarët, pasi është ndërmarrje shërbimes, shumë nga ndërmarrjet e tjera nuk është se kanë kontakte direkte me qytetarët, kështu që më duhet të theksoj që gjatë këtij viti puna e bërë në drejtorinë që ti drejton, pra të shërbimeve të transportit rrugor, flasin shifrat dhe unë nuk do desha të zgjatesh, pasi ti në mënyrë analitike i kalove të gjitha veprimtaritë që kjo drejtori ka procesuar gjatë vitit. Ku duhet ndalem është digitalizimi i procedurave. Digitalizimi i procedurave është diçka që unë e kërkoj nga të gjitha ndërmarrjet dhe drejtoritë e tjera të varësisë. Kemi pasur një bisedë dje në Al Petrol, vazhdohen dhe mbahen të dhënat financiare me dorë, me shënime. Nuk mund të ekzistojë. Mora Al Petrolin si shembull, pasi dje kemi pasur kemi bërë një mbledhje dhe më është dashur që të përballem me këtë problem, ndërkohë që digitalizimi i proceseve është një nga kërkesat kryesore për të gjitha drejtoritë dhe agjencitë e varësisë të Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë. Diçka tjetër që vlen për të theksuar është cilësia e shërbimit. Siç edhe drejtori e tha, ne në kohë të ndryshme dhe me target grupe të ndryshme kemi bërë sondime për sa i përket cilësisë së shërbimit. Dhe në krahasim me një vit më parë, cilësia e shërbimit në sportelet e drejtorisë transportit rrugor është e përmirësuar ndjeshëm. Qytetarët shprehen për kohë të shkurtër të shërbimi, shërbim cilësor. Dhe padyshim, ajo që ka ardhur nga digitalizimi dhe që do t'ju vitë të gjitha ndërmarrjet momentin që ajo do ndodhi, është minimalizimi i të gjithë problematikës me klientin dhe si rjedhoj zerrimi i korrupsionit. Nëse proceset janë digjitale, makinerit, kompjuterat, të gjitha backupet elektronike që ne kemi e bëjnë të pamundur marrëdhënien me qytetarët, me klientët, duke hequr dhe duke eliminuar aktet korruptive që i kemi jo të pakta deri para pak kohësh në shërbimet civile. Kështu që kjo është diçka për të marrë shembull, i gjithë prezantimi ndoshta ishte i gjatë dhe humbët vëmendje ndiku. Megjithatë ne prezantime do t'i shpërndajmë në të gjitha drejtoritë për të parë arritjet, janë arritje me shifra, nuk janë fjalë, nuk është propagandë. Janë shifra që flasin, janë qytetarët të cilët i përgjigjen pyetësorëve tanë dhe tregojnë se sa të kënaqur janë
dhe çfarë shërbimi po marrin sot në krahasim me kohë përpara. Zyrat e reja në territor në të gjithë vendin janë shumë të rëndësishme, pasi koha që qytetarët shpenzonin për të kryer veprimet në drejtoritë rajonale ishte e madhe, kishte raste që duhet bënin dhe 3 orë rrugë për të shkuar dhe 3 orë për të kthyer për një shërbim të vetëm. Sot Drejtoria e përgjithshme e shërbimit transportit rrugor po shkon në çdo qytet me zyra të vogla, efikase, të cilat kryen veprime në kohë rekord. Rishikimi i procedurave, siç tham, ka sjell afate më të shkurtra. Ka qenë një kërkesë e kryeministrit Rama nga fillimi i punës së qeverisë në 2013 që procedurat duhet të rishikohen për të qenë sa më të shkurtra në kohë dhe të jenë të mirë të bazuara në ligj dhe në procese të digitalizuara, pra të ketë regjistrim të çdo procedure. Task Forca dhe automatizimi, kemi prezantuar bashk para një jave një pajisje me të vërtet moderne, për të cilën, për të thënë të drejtën, ndihem shumë mirë pasi do vendos rregull në akset rrugore shqiptare dhe, siç them, jo vetëm për automjetet, por edhe për grupet e task forces që jo rrallë janë gjykuar si grupet të cilat kryenin akte korruptive në teren. Sot janë të gjithë pajisur me kamera, me mikrofon, dhe për më tepër janë të shoqëruar nga një pajisje e cila ka një marzh shumë të vogël gabimi dhe që kryen të gjitha funksionet që kryen aktet kolauduese, nga peshat e akseve dhe deri tek cilësia e frenimit. Kjo është me të vërtet një lëvizje, një veprim për tu vlerësuar dhe besoj që e gjithë veprimtaria e task forces do sjellë rritjen e sigurisë në akset kombëtare dhe padyshim ndërgjegjësimin e drejtuesve të automjeteve dhe sidomos të pronarëve të automjeteve tonazhe të rëndë. Duke qëndruar në të njëjtën linjë, dua të ndalem shkurt tek linjat ndërqytetase. Siç ju e dini shumë mirë, linjat ndërqytetase janë një nga problemet kryesore, problemet e para që mua më është dash të menaxhoj që në fillim të detyrës time. Zëvendës ministri Shkreli është përgjegjës për të gjithë procesin dhe besojmë që me një bashkëpunim shumë të ngushtë dhe sinergji mes drejtorisë së përgjithshme të transportit rrugor shqiptar dhe ministrisë, ne të arrim të dizenjojmë një strategji të mirëfillt për linjat ndërqytetase. Si me shumë të drejtori tha, sot turistët e shumë që vizitojnë vendin, të mësuar në vende të tjera europiane dhe Shqipëria kur ti e shikon është totalisht një vend europian, tashmë nga akset rrugore, nga investimet që ka, nga cilësia e shërbimit dhe gjithçka tjetër, kërkojnë të kenë edhe rrjetin e linjave ndërqytetase për të kaluar nga një qytet në tjetrin. Kështu që përveç shërbimit që ne duhet i ofrojmë qytetarëve, sot ky është një element bazë për mbështetjen e strategjisë turizmit dhe unë besoj që deri në muajin qershor të 2020-s e gjitha kjo strategji dhe i gjithë procesi i rimëkëmbjes së linjave ndërqytetase do jetë i përfunduar dhe në verën e vitit tjetër sezoni turistik, por dhe qytetarët do të marrin dhe do të shijojnë rezultatet e këtij procesi. Blendit, falenderoj shumë, arkivat i kam identifikuar vetë problematikon që kanë dhe ju keni nisur nga puna, edhe ato duhen digitalizuar. Përsa i përket pjesës të automotopark, ne e mbështesim, sigurisht është një proces që duhet ta udhishni ju, ne do t'ju japim gjithë logjistikën e mundshme atë që Ministria disponon, padyshim që qyteti i Tiranës, po gjithë Shqipëria ka nevojë për element të cilët edukojnë mbi të gjitha, por dhe argëtojnë si të rritë ashtu dhe moshat më të mëdhaja. Të falenderoj dhe duke mbetur gjithmonë tek akset rrugore, kalojmë tek autoriteti rrugor shqiptar, Sonila, të lutem. Faleminderit, e nderuar zëna ministre, të nderuar koleg.
Dy ka qenë shtyllat kryesore mbi të cilat është orientuar dhe menaxhuar aktiviteti i përditshëm i autoritetit rrugor shqiptar për gjatë 8 muajve të fundit. Së pari duke punuar përdit për të realizuar objektivin me qëllim rritjen e transparencës së institucionit të cilin drejtoj, përmes një procesi të hapur dhe transparent, duke rritur konkurrueshmërinë dhe besueshmërinë e publikut në administrimin e fondeve publike, përmes realizimit të investimeve të planifikuara gjatë vitit buxhetor 2019, si dhe nisjen menjëherë nga puna mbi një proces të masë të domosdoshëm, por dhe aq delikat, atë të modernizimit të autoritetit rrugor shqiptar, me qëllim shndërimi sa më parë të tij në një kompani të aftë të vetë financohet për shërbimet që ofron publikut, përmes ngritjes së kapaciteteve të burimeve njerëzore, reformën e rregullueshmërisë ligjore dhe financiare dhe ngritjes për herë të parë të një fondi buxhetor vjetor të qëndrueshëm për përballimin me performancë të mirëmbajtjes së rrjetit rrugor infrastrukturor, përmes ndërtimit të një sistemi tashmë shumë modern RAMS, si pjesë e bashkëpunimit të ngushtë me ekspertët e Bankës Botërore në kuadër të marrëveshjes për rritjen e sigurisë rrugore mbi bazën e performancës të lidhur midis qeverisë shqiptare dhe Bankës Botërore. Nisja nga puna përmes hartimit të termave të referencës për studimin e fizibilitetit për ngritjen për herë të parë të qendrës së monitorimit të kontrollit të trafikut rrugor do ta shndërojë në të ardhmen autoritetin rrugor shqiptar në një institucion me një aktivitet brenda standardeve që kërkon dhe komuniteti evropian. Së dyti, por jo nga rëndësia, në planin operacional, në 6 muaj u hapën 6 akse me prioritet shumë të lartë për turizmin. Autoriteti rrugor shqiptar, në kuadër të prioritetit numër 1 të këtij mandati qeverisës, atë të nxitjes së turizmit, ka orientuar dhe menaxhuar të gjithë aktivitetin e saj gjatë 6 muajve të parë të këtij viti për përfundimin dhe hapjen për trafik të 6 akseve rrugore të rëndësishme, duke lehtësuar jashtëzakonisht trafikun për qytetarët gjatë sezonit veror në segmentet si hapja e plotë e autostradës Tiranë-Elbasan, duke përfshirë këtu hapjen e tunelit të ndërtuar për stabilizimin e rrëshqitjes së ndodhur pak kohë më parë, hapjen e plotë të rrugës Lim-Pogradec, duke marrë masa në kohë reale për stabilizimin e rrëshqitjes së ndodhur në muajin shkurt 2019, përmes ndërtimit me intensitet të lartë pune të mbrojtjes së skarpatave të rrugës, hapja në funksion të përdoruesve të një aksi të rëndësishëm si ai bypassit të Fierit, ku përgjatë 22 kilometrave rrugë u vu në dispozicion të mjeteve të tonazhit të lehtë, një korsi vajtje-ardhje të mobiluar me të gjitha elementet sigurisë rrugore, hapjen e plotë të rrugës Burel-Klos prej 18.6 km, ku gjej rastin të kërkojë dhe bashkëpunim task forcës së transportit për të intensifikuar kontrollin e mjeteve me peshën mbi aks, pesha jashtë normave të cilave rrit ndjeshëm kostot buxhetore të mirëmbajtjes së këtyre akseve rrugore. Përfundimin e rrugës Krapar-Përmet, loti 1 dhe së fundmi vetëm pak ditë më parë, hapjen e plotë të rrugës Kukës-Morin prej 13 km dhe përfundimi me sukses i veprave të artit për 7 viadukte për gjatë korsisë së majtë të këtij aksi të rëndësishëm kombëtar. Së treti, ndriçimi i rrugëve kombëtare ka qenë prej fillimit të këtij viti objektivi i autoritetit rrugor shqiptar. Të gjitha akset e pajisura me elemente shtyllash ndriçimi janë ndriçuar fal bashkëpunimit me OSHE, ku arritëm të rikuperojmë dhe të vendosim në punë 60 pika të lëna totalisht pasdore dhe riparimin e 12 kabinave elektrike rrugore për gjatë voshtit kryesor veri-jug. Së katërti, rritja e sigurisë rrugore dhe përmirësimi i infrastrukturës ekzistuese të rrjetit kombëtar është një tjetër objektiv shumë i rëndësishëm i ndjekur me përkushtim nga ana e autoritetit rrugor shqiptar. Tashmë në një regjim të mirëmbajtjes rutinore punohet çdo ditë për të shtuar sinjalistikën rrugore, vertikale dhe horizontale, korrigjimin pjesor të shtresave asfaltike dhe pastrimin e vegjetacionit buzrrugëve në rreth 3500 kilometra rrjet të infrastrukturës kombëtare. Gjatë 8 muajve të fundit ja realizuar me rehabilitim më të thellë dhe rritje të sigurisë rrugore përmes ndërhyrjeve të thella në 390 kilometra rrugë kombëtare, si dhe po përmend ato më të rëndësishmet, aksi Tiranë-Durrës, përfshin ndriçimin nga sheshi Shqiponia në Vorë dhe kthesa e Kasharit në Rinas, aksi Elbasan-Rogozhin, aksi Dukat-Llogara, ku tani në shtator do të fillojnë dhe punimet për ta vazhduar rehabilitimin e plotë deri në Sarand, Tiranë-Droq-Plepa, Plepa-Mali Robit rrugë dytësore, ura e Bunës Muriqan, kryqëzimi i Kamzës, mikalimi i Fushkrujës, Orikun-Pashaliman, Gjirokastër-Lazarat-Kakavi dhe të tjera akse rrugore të cilët janë ngritur në standardin e sigurisë rrugore.
Prioritet për arëshën mbetet eliminimi i black spots, pikave të zeza, ku përgjatë kësa periudhe raportimi janë realizuar eliminimi 12 pikave të zeza në aksin shumë problematik Fushkruj-Shkodër, 12 pika të zeza në aksin Kamës-Thuman, përmirësimi 30 kryqëzimeve në segmentin Korç-Pogradec dhe Korç-Kapshtic. Ndërkohë ka përfunduar rifreskimi i sinjalistikës vertikale dhe horizontale në akset kombëtare të rajonit jugor, verior dhe qendror në fazën e parë të implementimit të tyre. Gjithashtu në kuadër të nismës së përbashkët mbi sigurinë e urave, Autoriteti Rrugor Shqiptar ka përfunduar hedhjen e datave në sistemin web GIS dhe gjenerimin për herë të parë të pashaportës për çdo urë në rrugët administruara nga Autoriteti Rrugor Shqiptar. Në këtë kuadër vlen të përmendet përmes edhe miratimit në muajt e fundit në bordin e menaxhimit të Autoritetit Rrugor Shqiptar, financimi i rikonstruksionit të 5 urave të cilësuara me rrezikshmëri të lartë: ura e Zëmblakut, ura e Kaludhit, ura e Leklit, ura e Dragotit dhe ura e Vorës. Rikonstruksioni i tyre parashikohet të përballohet nga fondi i emergjencës planifikuar nga Autoriteti Rrugor Shqiptar në muajt në vijim. Raportoi se gjatë periudhës janar-korrik 2019, Autoriteti Rrugor Shqiptar ka menaxhuar 31 kontrata punësh publike, prej të cilave 7 kontrata kanë përfunduar gjatë kësaj periudhe në masën 100%, 2 kontrata me ecurinë 90% punimesh dhe 3 kontrata mbi 80%. Pjesa tjetër paraqesin ecuri normale dhe të kënaqshme punimesh në masën nga 30 deri në 70% të ecurisë fizike të punimeve. Financimi total nga plani i vitit 2019 deri në fund të muajit korrik është 3.86 miliard lekë ose 57% e financimit të parashikuar. Deri në fund të vitit 2019 priten të përfundojë dhe 8 kontrata të tjera. Pranë ARSH-s janë ngritur dhe 6 njësi të zbatimit të projekteve të huaja me financim nga institucionet financiare ndërkombëtare, të cilat gjatë këtyre 8 muajve kanë pasur një ecuri të kënaqshme, pavarësisht sfidave dhe përballje me projekte zbatimi shumë problematike dhe mangësi thelbësore në zbatim. Për shkak se gati 90% e tyre nuk parashikojnë projekte gjeoteknike të sakta. Ndërtimi i aksit Tiranë-Elbasan ka një ecuri punimesh në masën 89%, tashmë punohet jashtë aksit dhe trupit të rrugës. Ndërtimi i bypassit Fier shënon një ecuri fizike përmes të punimeve në masën 42%. Ndërtimi i bypassit të Florës sot ka një ecuri fizike punimesh në masën 14.5%. Ndërtimi i rrugës Qukush-Qafllot, loti 1, loti 2 dhe loti 3 kanë aktualisht ecuri punimesh fizike në masën respektive 75.5%, 69.6% dhe 71%. Të gjitha këto janë ecuri të kënaqshme të planifikuara të punëve fizike të kryera në kantier. Thënë kjo, prej muajit shkurt 2019, ARSH ka vendosur të nënshtrojë të gjitha projektet të cilat do të paraqiten për miratim pranë Këshillit Teknik të këtij autoriteti, pajisjen e këtyre me patjetër me studime gjeoteknike dhe gjeologjike, si dhe nënshtrimin e këtyre projekteve auditimit të sigurisë rrugore, si standarde këto të domosdoshme për ecurinë e punimeve fizike, si edhe për rrugë sa më të sigurta për jetën kombëtar infrastrukturor. Këshilli Teknik i Autoritetit Rrugor Shqiptar ka pranuar dhe kaluar në shqyrtim rreth 32 projekte gjatë kësaj periudhe, midis të cilave 22 projekte të reja dhe 10 rishikime të projekteve në ndërtime sipur, duke pranuar zgjidhjet më të mira me kostot më oportune. Padyshim, një nga vendimet më të rëndësishme të ndërmarra nga ky Këshill Teknik është miratimi i gjurmës së korridorit Adriatiko-Jonian, i ndarë në 13 segmente të rëndësishme, të cilat do të përbëjnë të shtyllën e investimeve në të ardhmen, me përfundim të projektimit të tyre deri në vitin 2025. Ndërkohë, një tjetër proces shumë i rëndësishëm pranë këtij autoriteti është përpilimi i dosjeve për shpronësim të pasurive të paluajtshme të cilat preken nga zbatimi i projekteve infrastrukturore. Nga muaji janar deri më sot janë dërguar pranë Ministrisë 21 kërkesa për shpronësim, prej të cilave 4 kërkesa shpronësimi të miratuara nga Këshilli i Ministrave, 4 procedura shpronësimi të miratuar nga Komisioni i Posaçëm i Shpronësimeve, ndërsa pjesa tjetër 13 janë në shqyrtim nga Komisioni, ku përmes tyre përmendim dhe shpronësimin e disa objekteve shumë të rëndësishme dhe strategjike për ne, si shpronësimi i unazës lindore të Tiranës në krahun e bregut të Lumit, projekti i bypass Fier, bypass Vlorë dhe bypass Shkodër. Lajmi i mirë është fillimi i aplikimit të personave të shpronësuar mbi bazën e vendimit të qeverisë për shpronësimin e unazës nga shkolla teknologjike deri tek Këshilli Shqiponia, gjatë të cilit ditët e fundit vetpronarët kanë filluar të aplikojnë për të përfituar nga procedurat e shpronësimit. Sfida e Autoritetit Rrugor Shqiptar gjatë sezonit dimëror, ku po hym, është përballimi i situatave
në rrjetin kombëtar të infrastrukturës nga rreshtet e dëborës dhe ato atmosferike gjatë dimrit. Për përballimin në mënyrë sa më të mirë të sezonit dimëror, ARSH do të ngrejë shtabin e punës për ndjekjen e periudhës dimërore në qendër dhe në 3 drejtoritë rajonale të saj, si dhe me nisje menjëherë nga inspektimet për të garantuar gatishmërinë e të gjitha mjeteve që kontraktorët kanë në dispozicion të përballimit të situatës dimërore dhe vend të depozitimet e granilit dhe të kripës për akset që përfshihen nga rreshtet e Vorrës. ARSH ka planifikuar gjatë 4 muajve të ardhshëm mbylljen e procedurave dhe nisje nga puna të 6 objekteve për investim dhe shërbim, realizimi i plotit të cilave do të shënojë pa diskutim dhe realizimi 100% të planit buxhetor për vitin 2019. Faleminderit. Soni le të falenderoj për të gjithë ekspozen, ashtu si dhe në rastin e Drejtorisë së Transportit Rrugor edhe Autoriteti Rrugor Shqiptar e ka të dukshme e curin. Akse shumë të rëndësishme janë dorëzuar për akses të gjitha automjeteve gjatë këtyre 8 muajve dhe kjo tregon për kushtimin dhe punën e mirë që është bërë në autoritetin tuaj. Do dëshiroja të ndaloja edhe për interes të medjave tek projekti i krijimit të qendrës së menaxhimit të trafikut rrugor. Ky është një projekt ambicios, të cilin e kemi ndarë me Bankën Botërore dhe kemi kërkuar mbështetjen e tyre. Është një projekt i cili përfshin Autoritetin Rrugor Shqiptar, Drejtorinë e Përgjithshme të Transportit Rrugor, si dhe Policinë Rrugore. Kontrolli i trafikut i përqendruar në një qendër menaxhimi do sillte rritjen e sigurisë rrugore, cilësinë e lundrimit nëpër akset e Republikës Shqipërisë dhe padyshim ajo që çfarë ne dëshirojmë është që i gjithë ky projekt të kryhet brenda vitit 2020, të paktën pjesa strategjike dhe studimore, dhe pastaj zhvillimi me faza pasi flitet për vendosjen e CCTV-ve e kamerave në të gjithë rrjetin rrugor. Sigurisht kërkohet që e gjithë puna e mirë që është bërë midis autoritetit dhe OSHS për ndryshimin e rrugëve të vazhdojë dhe më tutje. Ne kemi plane ambicioze dhe për sa i përket mënyrës efikase dhe sa më shumë le të themi ekologjike për ndriçimin e rrugëve dhe ky është rasti i një studimi që ne po bëjmë për sa i përket ndriçimit me LED në të gjitha akset rrugore të Republikës. Dhe gjitha këto janë plane të cilat ne po i ndjekim nga afër, kanë fokusin ton dhe besojmë që do realizohen ashtu si që kemi caktuar dhe afatet. Diçka që shqetëson projektet të cilat ne kemi dhe janë projekte që dhe në rastin e Autoritetit Rrugor Shqiptar dhe në rastet e agjencive tjera si që është Akumja apo si që OSHE-ja pra SHA-ve tjera, kemi problematikën e shpronësimeve. Shpronësimet janë kthyer në një pengesë permanente për sa i përket ecurisë projekteve. Sonila përmendi bypassin e Vlorës. Bypassi i Vlorës i ka të gjitha mundësitë për të ecur shumë më shpejt, po e marr si shembull pasi ka shumë projekte të bllokuara apo që ecin me ritm me shumë të avashta, pikërisht për shkak të kësaj problematike. Dhe për këtë arsye ne kemi nisur një punë për të krijuar agjencinë e shpronësimeve për interes publik. Agjencia e shpronësimeve për interes publik do të jetë një agjenci ku do të përqendrohen të gjitha procedurat e shpronësimeve, por sigurisht gjatë krijimit të kësaj agjencie ne po shikojmë dhe bazën ligjore dhe të gjitha elementet rregullator të këtij procesi për t'i facilituar, për t'i vendosur në një kuadër ligjor të qartë dhe pa ekuivoke dhe për të krijuar përmes kësaj agjencie të gjitha projekteve mundësinë që të zhvillohen, por edhe duke i dhënë pronarëve pra të cilët do shpronësohen në mënyrë sa më të shpejtë dhe duke i plotësuar dhe kërkesat që ata kanë mbi truallin e tyre dhe duke arritur për të nxjerrë nga ky një projekt, një produkt të mirë për të gjitha palët, edhe për shtetin shqiptar, për ecurinë e projekteve në të mirë komunitetit, por edhe të vetë pronarëve, pasi ky është një proces i kontestuar, një proces që sot ne kemi një gjyqe të hapura për sa i përket vlerësimit të truallit, gjë e cila duhet marrë fund dhe
ne besojmë që përmes krijimit të kësaj agjencie, shumë shpejt procesi do hyjë në rrugën e drejtë. Shpeshherë tek na duhet të shikojmë ecurinë e punimeve, pra inspektimin e zakonshëm që ne bëjmë në teren, apo hapjen e akseve rrugore, shpeshherë shprehemi se nuk ka pasur projekt dhe kemi dhe nga ato reagimet e se prap fajin e pas ka pasur qeveria e mëparshme, u bë 6 vjet e tjerë e tjerë. Ju duhet kuptoni që shumica e akseve, e projekteve me ato shifrat maramëndse janë nisur me projekte skadente ose me projekte jo ekzistuese, që pasi ti ecën, kupton që edhe gjurma nuk është definuar se ku është. Kështu që nuk kemi kërkuar që të ndajmë fajin i kujt është apo kush e la fajin tek dera. Ne kemi kërkuar të gjejmë zgjidhje, por zgjidhje permanente, dhe na është dashur të ribëjmë projektet. Na është dashur të kthehemi nga zero. Na është dashur të merremi me kompani të cilat në këto 10 vite kanë falimentuar dhe tashmë nuk ekzistojnë as më dhe nuk dim as ku t'i gjejmë, apo firma subkontraktorësh të cilët vinë dhe trokasin në zyrat e ministrisë, i ka zoti Shkreli disa problematika të tjera me cilat po merret, dhe kërkojnë zgjidhje nga ne për projekte, për procedura fantazëm, apo për problematika që shpeshherë ne nuk i bëjmë as të ditura për publikun. Pra kur themi që kjo rrugë është vonuar dhe po e zgjidhim mbas 10 vjetësh sepse ka munguar projekti, është diçka e verifikueshme për të gjithë ata që kanë dyshime, por situata fatkeqësisht ka qenë e tillë. Ajo që ne sot po bëjmë, që të gjitha projektet e reja nisin mbi bazë të studimeve të mirëfillta, duke nisur nga studimet gjeologjike dhe deri tek elementët më të detajuar përsa i përket sigurisë rrugore, apo siç dhe drejtoresha tha, qoftë dhe sinjalistikës që dikur dukesh e luks. Por ndërkohë nuk ka lidhje me luksin, është element sigurie të cilin ne nuk e lëm sot pas dore as për një nga copat e vogla fosforeshente të cilët duhet të tregojnë kthesën gjatë natës. Faleminderit shumë Sonila, dhe tani do desha që të kalonim tek pjesa sensitive e një nga sektorëve të ministrisë, që është energjia, dhe jap fjalën Adrian Çelës për të nisur me operatorin e shpërndarjes së energjisë elektrike. Faleminderit. Të nderuar zona ministre, të nderuar kolegë. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike në këto 8 muaj, siç edhe gjatë këtyre 4 vjetëve që ku ka nisur reforma për rimërkëmbjen e sektorit energjetik dhe kthimin e ligjshmërisë në këtë sektor, ka kaluar një sfidë të vështirë, por përsëri ka kaluar me sukses. Dhe për këtë demonstrojnë shifrat, faktet dhe targetet të cilat ne kemi realizuar dhe te kaluar, targetet të vendosura nga qeveria dhe nga institucionet ndërkombëtare si Banka Botërore, EBRD-ja, KFV-ja e tjerë. Megjithse brenda 3 vitesh, pra viti aktual dhe viti 2017, ne u deshëm të përballemi me një vit të thatë për sa i përket rreshjeve, vit i cili përmban thatësi e cila e ngarkon me kosto financiare super të mëdha të paparashikuar operatorin shpërndarjes. Përsëri operatori shpërndarjes tregoi një konsolidim financiar duke mos rrezikuar në asnjë moment buxhetin e shtetit dhe duke garantuar furnizimin me energji elektrike të pandërprer dhe me cilësi ndaj gjithë konsumatorëve dhe abonentëve, dhe duke realizuar edhe detyrimet e tjera ndaj të tatim taksave apo dhe targetet e financiar dhe teknik. Unë po ndalem të disa prej këtyre pa dashur të zgjatëm. Një nga treguesit kryesor që matet dhe që ne i kemi të targetet tek plani i rimërkëmbjes energjisë elektrike është treguesi i nivelit të humbjeve. Në këtë 8 muaj, me 31 gusht, niveli i humbjeve regjistroi shifrën 23.03%. Pra krahasuar me 8 mujorin e të njëjtin periudhë të vitit të kaluar, kemi një përmirësim me gati 1.4% dhe nuk bëhet krahasim me atë kohë, pra 4-5 vite më parë, kur nisi reforma energjetike, jemi në nivelin e 50% të përmirësimit. Parashikimi ynë është në brenda fundit të vitit, megjithëse targeti është 23%, ne do të jemi poshtë 23%-shit, parashikojmë diku tek 22.5%, pra të kalojmë këtë target. Problemi me ky target, pra kjo shifër tregon punën kolosale që bëhet
nga ana e gjithë stafit, që nga stafi drejtues dhe deri tek operatorët e fundit në teren, për ndërprerjen e lidhjeve të paligjshme, investimet, por nga krau tjetër dhe ndërgjegjësimin, dua të falenderojmë ndërgjegjësimin e abonentëve, të cilët e kanë kuptuar që energjia është një mall i cili nuk duhet shpërdoruar, nuk duhet vjedhur, por ajo duhet konsumuar për aq sa ka nevojë dhe duhet paguar. Dhe për këtë tregon qartë edhe treguesi tjetër i arktimeve, ku në nivelin në 8 mujor ne kemi arktuar 45.8 miliard lekë të reja, e cila në krahasim me vitin me të njëjtën periudhë të vitit paraardhës jemi 2.6 miliard lekë më shumë dhe këtu kemi superuar në këto 8 mujor, është superuar edhe viti 2015 që është viti i fillimit të reformës, ku patëm fluksin e aktmarrëveshjeve apo pagesave të bënuara. Pra, kjo shifër 45.8 miliard lekë është një shifër që tregon një rritje 4.9% të faturës korrente. Vlen të theksohet sepse ne kemi disa nivele arktimi, po është shumë e rëndësishme të tregohet që ne kemi në nivelin 0 dhe 90 ditë, ne kemi arritur në këto nivele dhe niveli i arktimit të faturës, sidomos tek abonentët familjar dhe biznes, është në nivelet mbi 95%. Pra shifër që ne nuk mund ta imagjinonim para 4 vitesh kur kemi filluar këtë reformë energjetike. Si thash, në prioriteti joni ka qenë jo vetëm rritja e nivelit të arktimet apo uljes nivelit të humbjeve, teknike apo jo teknike. Prioritet tjetër i kompanisë ka qenë shërbimi sa më i mirë i abonentëve. Jo vetëm me furnizim me energji cilësore, por edhe duke ofruar gjithë shërbimet e nevojshme, aplikime, ankimime, shërbime të tjera që ata kanë nevojë. Për këtë ne kemi në tërë territorin e vendit 90 sportele tona, të cilat mbi 50% janë automatizuar, kemi vendosur sistemin e menaxhimit të radhës dhe të tjerat janë në proces, të cilat përfundojnë tërësisht brenda pranverës së vitit të ardhshëm, por gjithashtu kemi investuar në teknologji, kemi hapur dhe sportele alternativ, siç janë Western Union, EasyPay, MoneyGram apo sportele të tjera Telekom, të tjera, të cilët e shumëfishojnë këtë shtrirje gjeografike që kemi deri në fshatra dhe në shtëpitë më të larta, por kemi aplikuar dhe aplikime në smartphone ku qytetarët në mënyrë online mund të bëjnë aplikime, mund të bëjnë ankimime, mund të bëjnë dhe pagesën e faturës online. Dhe gjitha kjo është shoqëruar edhe me një rritje cilësisë shërbimit ndaj qytetarëve. Kemi investuar edhe në sistemin e matjes, ku kemi investuar në maca elektronik, por gjithashtu edhe në mënyrën e leximit të matjes. Dhe kjo ka sjellë një ulje vetëm për në 8 mujorin që flasim, me 11.2% të ankimimeve për keq faturim, pra mbi faturimet. Sepse ne sot kemi rritur në nivelin e 80%, leximin me foto dhe që transmetohet online. Synimi sigurisht është që të shkojmë në 100% dhe ajo shifër që është 25.000, ne kemi synim të azerojmë, por kjo kërkon akoma investime, sepse ne kemi rreth 700.000 maca induktiv, të cilat jemi në proces dhe kemi në bashkëpunim me Bankën Botërore dhe me qeverinë, duke përpunuar strategjinë, të cilat do të zëvendësohen, por duan kohën e vet të investimit dhe implementimit. Tregus tjetër i punës tonë gjatë 8 mujorit dhe në vazhdim janë investimet, sepse gjithë suksese, gjithë rritja nivelit të arktimit, ulja nivelit të humbjeve, përmirësimi i cilësisë së shërbimit nuk mund realizohet pa investime. Në procesin e investimeve ne jemi udhëhequr nga disa kritere, ku primare janë sigurisht qytetet e mëdha, duke filluar nga Tirana, ku kemi dhe konsumin më të madh. Vetëm në Tiranë kemi 37% të konsumit, pastaj bashkojnë me Durrësin që shkon 51 dhe qytetet tjera Elbasan, Fier, Vlorë, Fier, Shkodër, këto bën një aks që shkon diku ke 75% e konsumit në rang vendi dhe jemi përqendruar këtu sepse dhe koha e kthimit të investimit është dhe më efektive, më shpejt, por gjithashtu kemi pasur parasysh edhe zonat e zhvillimit ekonomik apo zonat e rëndësishme strategjike për sa i përket zhvillimit të turizmit. Dhe pa lënë në janë, duhet të theksoj, dhe ato qytetet që janë më të vogla, por që komuniteti ka një sjellje shembullore ndaj kompanisë, të cilët paguajnë, niveli i humbjeve është më i ulët, pra tu mund përmend qytetet edhe më të vogla si Përmeti, Librazhdi e tjera me radhë. Dhe po të shikohet ka një shtrirje gjeografike vetëm për këtë 8 mujor në të gjithë vendin, kemi kontraktuar dhe
jemi në proces përfundimit të investimeve për 3.2 miliardë lekësh të reja, nga cilat vend theksohet fillimi më në fund në stacionit të ri në kombinat dhe i investimit të 10 fidera të ri 20 kW në zonën e kombinatit. Duhet të theksoj këtu që në zonën e kombinatit këto investime ishin të kohës të vitin 1953, pra i thojnë 50 vjetë më parë, në përfundimin në stacionit të ri në gjirin e Lalzit, ku të gjithë e dim çfarë zone potenciale të mëdha turistike është ajo zonë, janë në proces 3 fiderat dhe do pasohet nga 5 fiderat e tjerë. Për herë të parë investohet në rrjetin 20 kV të qytetit të Pogradecit, investimi i cili do të pasohet nga në stacioni i ri. Po flasim për një zonë ku është investuar në vitet 65 dhe jo më vonë. Pastaj kemi në zonën e Fierit, në Shkodër, në Velipoj, ku do të pasohet investimi në stacioni i ri i Velipojës, dhe gjithë të investime, si thash, kanë rritur cilësinë e shërbimit. Për këtë janë dhe treguesit me të cilat matet puna jonë, për sa i përket cilësisë shërbimit, që janë treguesi Saifi dhe Sajti, ku është orët e ndërprerjes të energjisë elektrike për numrin e abonentëve në total dhe kozgjata e ndërprerje për secilin abonent total. Po të shikosh, kemi një përmirësim dhe jemi duke shkuar drejt standardeve europiane. Në sajtë të këtyre investimeve dhe ndërhyrjes në kohë të remonteve, ne garantuam për të 4 vit radhësi një sezon turistik super korrekt për gjithë operatorët turistik, nga veriu në jug, por edhe jo vetëm për gjatë vijës bregdetare, por edhe në qytetet në brendësi. Performanca e kompanisë për zonat turistike është përmirësuar Sajdi me 29%, Saifi me 44% dhe është përmirësuar me 67% koha e riparimit defekteve. Pra, kjo nuk është finalja, ne do të vazhdojmë, sepse po për zonat turistike, sidomos në jugun në Shqipërisë, ku janë dhe potencialet më të mëdha, ne kemi në program për të filluar së shpejti linjën 20 kV në gjithë nga Qeparoi deri në Palas dhe në zonën e Orikumit nga tuneli ujit ftohtë deri në Llogara. Do të fillojë së shpejti, brenda vitit fillon investimi 20 kV, një investim rreth 15 milionë euro në bashkëpunim me kooperacionin italian. Për këto sfida tashme i përkasin të kaluarës, sfidat më të rëndësishme janë ato që na presin në të ardhmen, në këto 4 muaj në vazhdim dhe në vitin e ardhshëm. Sepse operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka disa projekte për të filluar së shpejti. Njëri është implementimi në shkallë të gjerë i sistemit SCADA. Deri tani ne kemi pasur në pilotim, vetëm në 7 stacione. Në bashkëpunim me KFV ne kemi përfunduar dhe jemi në fazën e mbylljes së dokumentacionit për të shpallur garën. Do të zgjerohet në 50 në stacionet kryesore, që do të thotë monitorim, operim i në stacioneve online. Kjo do të uli kohën e riparimit dhe shmangit dhe defektet e mundshme që mund të ndodhen. Ne kemi filluar të monitorojmë dhe të operojmë me disa kabina në qytetin e Tiranës, Durrësit, Vlorës dhe të Shkodrës, po zgjerohet numri i tyre nga 50 që është në Tiranë, do të shkojnë rreth 250 brenda këtij viti, dhe gjitha këto, thash, rrisin cilësinë e shërbimit ndaj qytetarëve. Lajmi mirë është që mos fundi brenda vitit, fillimi i vitit tjetër, do të filloj puna për në stacionin e qendrës Tiranës. Një histori që siç e preku dhe zonja ministre u zgjat për 4 vitesh për shkak të problemit të shpronësimit. Më në fund, në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës, kemi identifikuar truallin dhe jemi në fazën e përfundimit të projektit. Gjithashtu, investimet të tjera kemi për sa i përket në stacioneve, në Korçë, kemi Zoguzi, kemi dhe në Tropoj, ku prej vitesh nuk është prekur dhe nuk është investuar. Kemi investime në qytetin e Durrësit, në Fier, etj. Gjithë të investime do na ndihmojnë të kemi një ulje të humbjeve në nivelin 1.4%, që do të thotë rreth 96.000 megawatt, që në fund fare përkthehen në para të kursyera, dhe rregullon cilësinë e shërbimit në nivelin e 16%. Pra ato treguesit Saifi, sajtet, të cilët ne monitorohemi edhe nga banka botërore, do të përmirësohen ende më shumë. Dhe këto janë dhe një nga treguesit që monitorohet dhe nga Doing Business i bankës botërore. Përfitues të këtyre investimeve do të jenë rreth 145.000 banorë. Duhet prek dhe një të fundit, operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka një
unbundled. Jemi duke punuar, jemi në fazën finale, është një proces i ri, nuk ka ndodhur më parë në Shqipëri, ka të shumë panjora, por në mendimin me suportin e Ministrisë, qeverisë dhe të konsulentëve tuaj, edhe kjo sfidë jam i bindur si gjitha ato tjera që kemi superuar gjatë këtyre 4 vjetëve, do të realizohet me sukses. Faleminderit. Hajde, faleminderit. Detyra që OSHE-ja ka është me të vërtet një detyrë komplekse dhe vështirë. Nga njëra anë duhet të ofrojë shërbim cilësor për të gjithë abonentët. Nga ana tjetër duhet të përballoj gjithmonë problematikën që ashtu siç niset ti dhe fjalën që ka qenë një vit i vështirë hidrik. Kështu nisin gjithmonë prezantimet e OSHE-s. Dhe kjo është diçka që ne të gjithë së bashku këtu në Tryezë, pasi shumë nga aktorët e kësaj tryeze kanë ndikim në diversifikimin e sektorit të energjisë elektrike për sa i përket burimeve, pra diversifikimi i burimeve, është shumë i rëndësishëm. Sepse ne nuk mundemi më të vazhdojmë dhe të themi çdo herë që ky ishte një vit i vështirë hidrik, pra ne jemi në varësi totale të kohës, së motit. Çfarë Bashkimi Evropian nxit fuqishëm është diversifikimi i këtyre burimeve dhe Shqipëria ka fatin që prodhon energji të rinovueshme, pra hidrike, por sot Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, gjithë ekspertët që punojnë brenda ministrisë me përkushtim, ne po ngrem strategjinë tonë, e cila çon fokusin tek burimet tjera natyrore të rinovueshme, siç është burimi i fotovoltaikëve apo dhe parqet eolike, për të krijuar një backup më të madh energjisë hidrike të cilët ne përdorim sot. Importi që shteti shqiptar duhet të bëj gjatë stinës së thatë të verës në një vend mesdhetar siç ne jemi dhe nuk presim që të ketë një përmirësim të kushteve atmosferike në favor të OSHE-s në vitet e ardhshme, është diçka që ne duhet ta zgjidhim, është një zgjidhje afatgjatë, sigurisht është një proces që do të marrë kohën e vet, por ne kemi hedhur hapat e parë dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra burime të tjera të rinovueshme, por jo vetëm, dhe unë do ndryshoja një radhë folësis më pas për të vendosur dhe Albgazin mbas OST-s dhe më pas drejtorët e tjerë, pasi Albgazi duhet krye një funksion të rëndësishëm në diversifikimin e burimeve energjetike për Republikën e Shqipërisë, siç janë dhe termocentralet, të cilat ne kemi në plan dhe po punojmë në ndërkohë. Për sa i përket shifrave që OSHE-ja ka prezantuar, ato flasin vetë, po shkëmbeja me shkreljen se sa e çuditshme dhe si ka qenë e mundur që niveli i arktimeve në vitin 2013 ketë qenë 22%, pra flasim që energjia shpërndahej në mënyrë të paditur dhe ishin ata që paguanin dhe ata që s'paguanin fare, domethënë në një raport të zhdrejtë mes shtetit dhe qytetarëve, gjë që e cila sot është përmirësuar ndjeshëm dhe ka ndryshuar totalisht si dhe perceptimi i qytetarëve. Pra, qytetarët sot e kanë qartë që duhen paguar, sigurisht kemi ato qytete të cilat kanë qenë gjithmonë avangard për sa i përket pagesave dhe që i quajnë detyrim shërbimin që marrin ta paguajnë, siç përmendi dhe administratori, pra Përmeti, Librazhdi e qytete të tjera, por qytetet që dikur nuk paguanin, si Lezhë, Shkodra, janë reformuar dhe sot qytetarët e kuptojnë shumë qartë se si funksionon shërbimi publik. Investimet që kemi për të ardhmen, ju e keni mbështetjen totale të Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë, ajo është një fushë ku gjithmonë duhet investuar, gjithmonë duhet përmirësuar. Shifrat flasin për përmirësim, por ne duhet vazhdojmë që t'i ofrojmë të gjithë abonentëve, pra siç ti the, nga investimet përfitojnë 145.000 abonent të përkthyer ndryshe në familje, sepse abonenti është një familje dhe nuk është një person i vetëm. Në stacionin e Tiranës duket e çuditshme, por po zgjidhet dhe ka marrë rrugë dhe ne do fillojmë shpejt nga puna aty, pasi nevoja e kryeqytetit për energji elektrike është dyfishuar në vitet e fundit për shkak edhe të ndërtimeve të reja, për shkak edhe të le të themi institucioneve të reja të cilat janë ndërtuar rreth qendrës dhe
kërkesa vjen gjithmonë në rritje. Çfarë kemi një merak dhe që dua që të ketë fokusin kryesor është linja e dedikuar për stadiumin e ri, pasi ajo është një linjë që kërkon një kapacitet dhe kërkon vëmendje, duke qenë se stadiumi është drejt përfundimit dhe pritet që në muajin nëntor të bëhet funksional. Ne kemi një problematik sërish me shpronësimet. Janë gjithmonë shpronësimet që na dalin dhe na pengojnë në projektet tona, megjithatë SHOA do gjejë zgjidhjen më të mirë për të kaluar pastaj deri në fazën e zgjidhjes permanente. Unbundling, që është një nocion jo shumë i kuptueshëm për publikun, është një proces, pjesë e reformave që Bashkimi Evropian dhe Sekretariati Evropian për Energjinë kërkon nga qeveria shqiptare, është një proces i vështirë, një proces që kërkon përfshirje të të gjitha palëve dhe mbi të gjitha kërkon mirëkuptim të të gjitha aktorëve që janë pjesë e sektorit energjetikës për të kryer në afatet e vendosura. Është shumë e rëndësishme që këto afatet mos të i kalohen dhe për të kryer konform të gjitha bazave rregullatore që tashmë janë dhe ne duhet t'i ndjekim. Falenderoj, kalojmë tek OST-ja sepse siç thash, sektori energjetik ka disa komponent që cilët janë të lidhur ngushtë me njëri tjetrin dhe të gjitha investimet e OSHE-s janë për të përmirësuar cilësinë e shërbimit, por sigurisht baza e transmetimit që është OST-ja është një komponent shumë i rëndësishëm dhe për sa i përket interkoneksionet që ne kemi me vendet fqinje dhe një nga synimet kryesore të ministrisë pra në strategjinë tonë është që Shqipëria shumë shpejt të kthehet në një faktor eksportues të energjisë së rinovueshme në rajon. Kjo do të sillte padyshim rritjen ekonomike të vendit tonë dhe do na bënte ne një faktor ekonomik referues për të gjithë rajonin. Skerdi Drenova, lutem. Faleminderit. Nderuar zonjë ministre, të nderuar kolegë. Së pari përftoj nga rasti t'ju falenderoj për këto 8 muaj bashkëpunimi. Gjatë gjithë kësaj periudhe, stafi OST-s është angazhuar maksimalisht për të përmbushur të gjitha detyrat ligjore dhe teknike për operimin, mirëmbajtjen dhe zhvillimin e sistemit të transmetimit në të bijë të gjithë sektorit elektroenergjetik shqiptar. OST-ja ka garantuar një performancë të lartë në përmbushjen e detyrimit për transmetimin eficient të energjisë elektrike për tregun e brendshëm, si dhe ka realizuar shkëmbime të energjisë elektrike në tregun rajonal, duke respektuar plotësisht standardet teknike të operimit në paralel me zonën sinkrone të Europës kontinentale. Energjia injektuar në rrjetin e transmetimit gjatë 8 muajve të këtij viti është rreth 4.8 terawatt. Energjia transmetuar për OSHE-n në kufijën transmetim shpërndarje është rreth 3.6 terawatt. Energjia transmetuar për konsumatorët e kualifikuar është 0.6 terawatt dhe energjia livruar në interkoneksion është 0.2 terawatt. Rrjeti i transmetimit është zhvilluar në përputhje të plotë me plan të zhvillimit të sektorit të miratuara nga qeveria dhe në respektim të politikave mjedisore në përputhje me standardet europiane. Përfitimet më të rëndësishme të projekteve të reja janë reduktimi i energjisë së mos furnizuar dhe mbajtja nën kontroll të humbjeve në transmetim. Humbjet në rrjet janë reduktuar në 46% dhe staktimet e energjisë në masën 37%, duke reduktuar dhe kozjatin e tyre. Në projekte që janë përfunduar janë rikonstruksioni i linjës 110 kV Laç 1 Laç 2, rehabilitimi i impiantit 110 kV në stacionin Laç 1 Laç 2, rehabilitimi i impianteve 110 kV në stacionin Rubikut. Këto investime garantojnë siguri dhe cilësi transmetimi në rrjetin 110 kV dhe në uljen e investimet dhe në uljen e nivelit të humbjeve në këtë zonë. Një tjetër projekt i përfunduar është dhe instalimi i shumë reaktorë në stacionin 400, 110 dhe 20 kV në Zëmblak. Nëpërmjet këtij investimi është bërë mundur mbajtja e vlerave të tensionit në nivelin 400 kV brenda vlerave nominale. Ndërkohë,
Mas të plani zhvillimit të rrjetit të transmetimit për 2020-2035, projekti financuar nga qeveria gjermane synon që të realizojë përgatitjen e një strategjie të zhvillimit të rrjetit të transmetimit, evidentimin e investimeve prioritare dhe parashikimin e financimeve të nevojshme për optimizimin e transmetimit të energjisë elektrike në Shqipëri. Smart metering, matësit inteligjent për konsumatorët në tension 35, 20, 10 dhe 6 kV dhe ngritjen e qendrës së menaxhimit të të dhëna pranë OST-s është pjesë e një projekti të rimëkëmbjes energjike, komponenti i tretë, projekti Bankës Botërore. Ndërkohë, kemi filluar ndërtimin e linjës me dy qarje 220 kV Tiranë-Zhbull dhe Unaza 110 e Tiranës. Së shpejti Tirana do të ketë një rrjet të ri unazor 110 kV, i cili do të rrisë ndjeshëm furnizimin dhe sigurinë e këtij furnizimit për Tiranën. Kemi hyrë në fazën e implementimit dhe ky është një projekt i financuar për 40 milionë euro nga akorduar nga qeveria gjermane nëpërmjet KFV-s. Ndërkohë, për interkoneksionin, kemi filluar procesin për interkoneksionin 400 kV Fier-Bidola. Ky projekt forcon lidhjet interkonektive me rrjetin rajonal të energjisë elektrike, duke krijuar kushte për shkëmbime tregtare dhe tranzitime pa kufizim të energjisë elektrike në rajon. Njëkohësisht, zhvillon rrjetin 400 kV në zonën jugore të Shqipërisë, ku parashikohen të zhvillohen burimet e ardhshme të prodhimit të energjisë elektrike. Ka zhvillimit të projekteve nëpërmjet investime me partnerët tanë ndërkombëtar, OST-ja është duke implementuar projektet nëpërmjet investimet me fondet e veta. Po punohet për rehabilitimin e impianteve 110 kV në stacionet Prenas, Jagodin, Librazh, në stacionin Plasmansit Lushnje, në stacionin IB, Kajan, Fusharës. OST-ja i ka kushtuar vëmendje dhe investive në drejtim të instalimit të sistemit të reja, si ngritja e një sistemi për lokalizimin e avarive në linjat të transmetimit, që ka sjellë një kohë të shkurtër në eliminimin e këtyre avarive. Njëkohësisht, zgjerimin e rrjetit tonë të telekomunikacionit, me instalimin e fibrës optike të tipit OPGV në linjën 220 Burel-Elbasan. Duhet të theksoj sepse çdo projekt që krijohet dhe realizohet në kohë është fal bashkëpunimit që kemi me OSHE-n dhe ekipeve tona të mrekullueshme inxhinierike të cilat koordinojnë dhe optimizojnë çdo gjë për të pasur një furnizim sa më të mirë dhe të pandërprerje të publikut. Ju faleminderit. Skërtit falenderoj. Diçka që është për të shënuar gjatë këtij viti është sinergjia që 3 kompanit e sektorit energjetik, pra OSHE, KESH dhe OST, kanë pasur gjatë gjithë periudhës të vështirë, qoftë asaj të fillim dimrit, kur përqindjet e rreshjeve na u tha nga keshi që ishin shumë të pakta, rreth 9%, por pastaj situata ndryshoi, sepse kjo është fatkeqësia që ne nuk kontrollojmë dot dhe nuk parashikojmë dot se si do jetë prodhimi. Megjithatë, unë duhet përgëzoj që të 3 drejtorët e 3 këtyre ndërmarrjeve të mëdha shtetërore, pjesë komponent pra të sektorit energjetik, për bashkëpunimin e shkëlqyer, për organizimin mes tyre përsa i përket dhe shitjeve dhe blerjeve të energjisë gjatë sezonit të verës, duke i kursyer shtetit shqiptar miliona euro. Dhe kjo është diçka shumë e rëndësishme. Me këtë e nisa edhe bisedën sot, pra bashkëpunimi, fryma e grupit, sinergjia brenda të gjithë komponentëve të ministrisë, por dua ta veçoj këtë dhe ky është një shembull për të ndjekur nga të gjithë drejtorët e tjerë dhe administratorët e ndërmarrjeve apo drejtuesit e agjencive, se si gjatë këtij viti këto 3 ndërmarrje, pra OSHE, KESH dhe OST, kanë ndërvepruar në sinergji të plot me njëra tjetrën, duke dhënë rezultat të dukshëm për sa i përket efikasitetit ekonomik të të 3 kompanive. Faleminderit. Do desha të kaloja radhën, pavarësisht radhës që stafet e kabinetit kanë vendosur, do desha që të kaloja fillimisht tek
Arbra Avrami për Algazin, duke qenë se duhet të qëndrojmë tek çështja e diversifikimit të burimeve energjetike, pra krijimit të rezervave energjetike për të cilat vendi ynë ka nevojë dhe minimizimin e importeve dhe kthyrjen e Shqipërisë, pra kthimin e Shqipërisë në një faktor eksportues të energjisë së rinovueshme. Për ta bërë pak më të kuptueshme, energjia e rinovueshme sot është një nga kërkesat kryesore të Bashkimit Evropian për të gjitha vendet anëtare ose ata të cilët inspirojnë që të bëhen të anëtarësohen Bashkimin Evropian. Dhe ashtu siç thash, Shqipëria sot prodhon këtë energji, por duke shtuar kapacitetet edhe në burime të tjera të rinovueshme, ne mund të kthehemi në një faktor eksportues për rajonin, por edhe për më gjerë në Europë, pasi kjo në të ardhmen do jetë një energji e cila do kushtoj shumë më shtrenjtë dhe do rrisë kapacitetet tona eksportuese, si rjedhoj, do përmirësoj financat e vendit. Arbër, lutem. Faleminderit për fjalën. E nderuar zoja ministre, të nderuar kolegë. Albgaz është operatori kombinuar i sistemit të transmetimit dhe shpërndarjes të gazit natyror, i shkëputur nga Alpetrol qa në vitin 2017 si një procesi unbundling. Si e tillë, Albgaz nga njëra anë është destinuar të shndërrohet në një korporat të ngjashme me motrat e saj, siç është OST-ja Energjisë, por nga ana tjetër asaj duhet të krijojë dhe identitetin e saj dhe të maturohet si OST përmes investimeve në sektorin e gazit, ristrukturimin e saj në përputhje me kuadrin regulator përkatës. Gjatë janar-gusht të vitit 2019, Albgaz është përqendruar në rritjen e kapaciteteve, analizën e strukturës së tij, planifikimin e investimeve, kodin e rrjetit, aktivitetin përgatitor për mirëmbajtjen e tubacionit TAP. Aktiviteti ka qenë si fillim rekrutimi dhe trajnimi për herë të parë nga ana partnerit tonë SNAM të stafit shqiptar prej 38 të rinj të rekrutuar nga gjithë Shqipëria, pjesa dërmuese student nga universitetet e vendit, të cilët do trajnohen me kualifikim sipas standardeve më të larta europiane. Trajnimi do të zhvillohet në Shqipëri dhe në Itali në teori dhe praktik dhe në tubacionet e TAP. Ndjekja dhe mbështetja e procesit për koncesionin e tecit Vlorës, pjesën ku Albgaz është pjesë e tubacionit të ndërlidhës Fierë-Vlorë me një gjatësi për 40 kilometrash. Gjithashtu, përgatitja për menaxhimin e integritetit të rrjetit dhe klasifikimin e aseteve ekzistuese, si dhe digitalizimin e proceseve. Ndjekja e marrëveshjes së mirëkuptimit që Albgaz ka me Merin e Maqedonisë Veriut për ndërtimin e interkoneksionit Shqipëri-Maqedonia Veriut, që do të lidhë dy qytetet, Korçën dhe Ohrin. Ndërtimi i qendrave të operimit dhe mirëmbajtjes në funksion të TAP-it në Fierë, Korçë dhe Çorovod. Ndjekja tekniko-ekonomike me TAP të pikës së parë dalse dhe stacionit të reduktimit të presionit të matjes së gazit natyror në Fierë, ndërtimi së cilës është parashikuar të fillojë në vitin 2020, do të jetë pronësi Albgaz dhe do të ketë një kapacitet për 1.7 BCM në vit. Mbyllja me sukses për herë të parë e procesit të market test së bashku me Alpetrol për aplikimin për volumet e gazit natyror që do të prenotohen në TAP nga shteti shqiptar për tregun shqiptar. Fillimin e kontakteve me Shell Albania në funksion të planifikimit të tubacioneve ndërlidhës me rrjetin e Albgaz, në mënyrë që vendi jon të arrit furnizohet me gazin që prodhohet lokalisht. Në këtë kuadër, përshtatja strukturës së Albgaz me atë të një OST-je të gazit natyror kalon detyrimisht në për disa, le të themi, kapituj të rritjes së kapaciteteve të cilat i mbyllin përgjatë muajit shtator të 2019. Ato janë kodi i rrjetit ose ndryshe protokollet për administrimin efektiv tregtar të modelit biznesit me infrastruktura komplekse siç janë tubacionet e gazit. Për herë të parë, ky proces përfundon në shtator. Operacionalizimi i tarifave, investimet kapitale në respekt dhe të standardeve të kërkuara nga kuadri regulatori OST-ve të gazit natyror. Siç e dim, Shqipëria ka adoptuar plotësisht paketën e 3 regulatore të BE-s, duke ndarë prodhimin, transmetimin dhe shpërndarjen të gazit natyror në Shqipëri. Licencimin e Albgaz në ere për depozitimin në toksor të gazit natyror është një tjetër aplikim në cilin Albgaz e ka nisur si procedurë dhe do ta përfundoj brenda shtatorit të vitit 2019 për zhvillimin e depozitave nëntoksore në zonën e Domres, që do të jepte Shqipërisë një rol kyç në balancimin e tregtimit të gazit natyror në rajon.
Infrastruktura OST-ve të gazit natyror dhe shfrytëzimi i tyre në kushte të një tregu të rregulluar janë klasikisht multidisiplinare, për pasojë i tillë parashikohet edhe aktiviteti Albgaz, të ecin paralel në disa drejtime. Në 3 mujorin e fundit të 2019-s presim maturimin e këtyre aktiviteteve, përfundimin e trajnimit të stafit shqiptar me standardet më të larta HSE, përfundimin të ndërtimit të qendrave të mirëmbajtjes në Fier dhe Çorovë dhe fillimin e projektimit të asaj në Korç, mbylljen e marrëveshjes së UAS midis TAP dhe Albgaz, gjithashtu fillimin e studimeve të prefizibilitetit për identifikimin dhe krijimin e kërkesave të tregut sipas gas master planit në qytetet Tiranë, Durrës, Elbasan, Fier dhe Korç, për tecet dhe distribucionin familjar dhe biznes. Analizën e ekosistemit LNG, depozitat, rigasifikimin, likuifatorët dhe të ashtu quajturat virtual pipelines, pra tubat virtual, siç dhe ministrja e përmendi, siguria energjetike e një vendi varet shumë nga diversifikimi i burimeve energjetike. Në sektorin e gazit natyror, ky është profil strategjik i zakonshëm i këtyre OST-ve. Gjithashtu është fillimi i procesit së parakomisionimit të tubacionit TAP. Është arritje që Shqipëria ka për herë të parë një shoqëri të certifikuar dhe të specializuar për mirëmbajtjen e tubacioneve të gazit me presion të lartë, ashtu siç është dhe ky tubacion. Së fundi, regjistrimi i shoqërisë JAP Limited midis Shqipërisë, Malit Zi, Kroacisë dhe Bosnjë-Hercegovinës. Gasjellsi JAP, aktualisht në fazën e preliminary design, nis nga Fieri dhe kalon për afro 170 km në territorin shqiptar deri në Muriqan të Shkodrës. Ai është një projekt strategjik nga i cili përfton dhe Kosova me projektin Alkogap, prefizibiliteti i cilit është drejt përfundimit. Dëshiroj të falenderoj Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë për mbështetjen e vazhdueshme të shoqërisë. Për të falenderojmë, ashtu si që edhe drejtori tha, strategjia gazifikimit të vendit është mjaft e rëndësishme, pasi krijon mundësinë e uljes së nevojave të energjisë elektrike dhe kalimit të një pjesë të këtyre mbulimit të kërkesave pra në të gjitha pajisjet me gaz. Sot ne flasim dhe ashtu si kompania dhe strategjia janë në hapat e para dhe tek flasim për një të ardhme ku abonentët mund përdorin gazin për ngrohje, për shërbime tjera, për agatime tjera, duket shumë e largët si ditë. Megjithatë, ne po ecim me hapat shpejta në këtë proces, kemi partnerët e duhur, pasi është një proces krijimi i një OST-je, pra e operatorit të sistemeve të transmetimit në fushën e gazit, është një proces i vështirë, por jo i pamundur, është një proces i cili po mbështetet nga partnerët ndërkombëtar, qofshin ata financiar, por qofshin dhe partnerë të fushës, të cilën me ekspertizën e tyre po ndihmojnë atë gazin për të vazhduar përpara. Nuk duhet të harrojmë për asnjë moment që ne jemi një vend i vogël, por padyshim vendi me pasuritë nëntoksore më të mëdha në rajon dhe identifikimi i rezervës së Dumres, pra është një rezervë saline ku mund depozitohen gaz, është diçka është prap një komponent abstrakt i kësaj bisede, por për ta bërë më të kuptueshme, kthehen në depozita natyrore të gazit i cili transmetohet në Shqipëri nga tubacionet siç u përmendet qoftë tapit apo të japit në të ardhmen. Pra të gjitha këto janë element të identifikuar, të cilët sot po vendosen si pjesë e një strategjie dhe shumë shpejt në ndihmë dhe në mbështetje të kërkesave për energji, pa e ndarë tashmë energji elektrike apo ajo e gazit, të tregut shqiptar. Unë për shkak të respektit të madh që kam për zëvendësministrin dhe kolegun tim bashkëpunëtorin e ngushtë, zoti Betja, në fushën e energjetikës, do t'ja kaloja fjalën, pavarësisht se jemi zgjatur në çik shumë sepse asnjë nga drejtorët nuk ka respektuar kohën që ju është vënë dispozicion dhe ishim 5 minuta, keni folur shumë më gjatë. Megjithatë, unë do t'ja jap fjalën Ilir Betës, i cili ka fokus, ka disa fusha përgjithësie, po fokus kryesor ka energjinë dhe ndaj dhe futa dhe gazin për ta përmbledhur edhe për të kaluar pastaj tek kontrolli i territorit për sa i përket hidrokarbureve që do kalojmë tek Ishti dhe Admira Bria, por shkurt në një përmbledhje sa më të kuptueshme edhe për të gjithë ata që na ndjekin. Faleminderit shumë zoja ministre për të mos përsëritur asnjë nga folësit e sektorit.
Duhet theksoj se tani një sfidë e re për ne, edhe me mbështetjen tuaj, është kryesisht sektori i hidrokarbureve, që është më korrentja për momenti, një fushë ku ne nuk kemi vu dorë prej shumë kohësh, ku kemi nisur edhe një rakordim të marrëdhënieve dhe me operatorët e tjerë strategjik, jo publik në terren, për të ardhur në ndihmë buxhetit shtetit si me rritjen e të ardhurave nga ky sektor, i cili është një kontribut shumë i madh nëpërmjet rentës dhe të mënyra të tjera të kontributit, në punësim apo me taksa dhe tarifa, por gjithashtu edhe për rritjen e zhvillimit të këtij sektori për të afruar rekordeve të vitit 2014-2015, si në prodhimin e naftës, ashtu edhe në zbulimin e saj në fusha të reja, siç është ajo e shpiragut, nëpërmjet shellit apo interesit të ri të shprehur për blloqet e reja nga kompani të tjera, si Sheni apo të tjerë, të cilët janë në proces me ne, Koksi, dhe mendojmë që sukseset e arritura në sektorin e energjisë elektrike, ku ne kemi bërë hapa goxha të rëndësishëm përpara, duke qenë shumë më përpara të gjithë vendeve të rajonit, proceset që ne kemi filluar dhe jemi në përfundim të tjerët sapo i kanë filluar, t'i arrim t'i kemi edhe në sektorin e hidrokarbureve. Kompletimi i këtyre dy sektorëve si sektor udhëheqës të industrisë shqiptare, i kompletuar gjithashtu në tej edhe me kontributin që jep sektori minerar, them që do të vazhdoj të jetë fokusi ynë, mbështetja juaj është e pa limit, po kështu edhe mbështetja e qeverisë, dhe unë dua vetëm t'ju falenderoj në praninë të gjithëve për gjithë që kemi bërë në këto 8 muaj, që është një punë me të vërtet kolosale. Faleminderit dhe unë Ilir, kalojmë tek ishti, dhe para se Admirit ta marrë fjalën, lufta kundër informalitetit është një betejë e përditshme që qeveria shqiptare bën në terren, qoftë për sa i përket fiskut, pra financave të vendit, por për sa i përket Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë, kjo luftë është e fokusuar në cilësinë. Informaliteti cilësor, e theksoj dhe njëherë, është po aq i rrezikshëm dhe aq dëmtues për ekonominë shqiptare, për xhepat e qytetarëve, për buxhetin e shtetit, po aq sa informaliteti fiskal. Për këtë arsye, unë kam kërkuar nga inspektoriati që të merren masa dhe të ketë fushata të mirëfillta ditore dhe jo me kohë të shkurtër për kontrollin e cilësisë në të gjithë entitetet e hidrokarbureve në territorin e Shqipërisë. Qofshin këto kompani të mëdha, qofshin rafineri apo ndërmarrje private të vogla, siç mund të jenë benzinatët, pikat e gazit apo gjithçka tjetër. Përveç informalitetit cilësor, diçka që na shqetëson dhe që është në fokusin e ishtit është siguria në fushën e hidrokarbureve, kështu që po i kaloj fjalën kryeinspektorit për të vazhduar më pas. Nderuar zonja ministre, të nderuar kolegë, faleminderit. Në këtë prezantim raportues përfshihet kryesisht puna dhe veprimtaria inspektuese e Inspektoratit Shtetëror Teknik dhe Industrial, duke paraqitur treguesit kryesor të punës në bazë të materialeve analizuese. Theksojmë se që në fillim të aktivitetit të punës së ishtit, për këtë periudhë ka qenë pozitiv, nisur nga rezultatet treguesit e matshëm të punës për çdo sektor e drejtorie. Në zbatim të programit vjetor, programeve mujore, si dhe në vijim të programeve operacionale anti-informalitet 2019, Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial ka arritur të gjitha objektivat e parashikuara. Për periudhën janar-gusht 2019, aktiviteti i ishtit në rrafshin operacional është finalizuar me bllokimin për daljen në treg të lirë të një sasie për 1229 ton karburant Jet A1, si dhe prapësimin e kthimin e tij në destinacion import. Bllokimin për daljen në treg të lirë të një sasie për 422 ton karburant benzin, si dhe prapësimin e kthimin e tij në origjinë. Bllokimin për daljen në treg të lirë të disa sasive në total 7 për 7461 ton karburant naft, si dhe prapësimin e kthimin e tyre për ripërpunim. Të gjitha sasitë e lartë përmendura janë proceduar me 9 praktikat e plota, duke ndërvepruar dhe me institucionet e tjera për të bllokuar dhe prapësuar produktin në origjinë. Kontrolli cilësor i naftës dhe në produkteve të saj bëhet nëpërmjet marrjes së mostrave
dhe analizimit të tyre sipas standardeve europiane tashmë të akredituara edhe në laboratorin qendror të Inspektoratit Shtetëror Teknik dhe Industrial. Janë kontrolluar 1238 subjekte të tregtimit me shumicë dhe pakicë dhe janë vendosur 24 penalitete për cilësinë dhe sigurinë në fushën hidrokarbure. Gjithashtu, për të vijuar edhe në kuadrin asaj që juve cilësuat më përpara, tashmë ishte 100% të inspektimeve i bën online, me checklistat të miratuara paraprakisht dhe me numra unik të gjeneruar nga Inspektorati i Përgjithshëm. Çfarë është përmirësuar gjatë periudhës janar-gush 2019? Është përmirësuar tregu për cilësinë e hidrokarbureve, tregues ky i gjetjeve, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2018. Është rritur bashkëpunimi me organet shtetërore për shkëmbimin e informacionit e në veçanti me Drejtorinë e Përgjithshme të Doganave, Drejtorinë e Përgjithshme të Tatimeve, autoritetet vendore si dhe organet e tjera shtetërore sipas kërkesave të tyre për inspektime dhe kontroll cilësor. Kemi rritur të ardhurat me 9.394.000 lekë, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2018 ose shprehur ndryshe me 8.5% më shumë. Gjithashtu jemi bërë pjesë, Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial është bërë pjesë e marrëveshjes nënshkruar nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe një ditë në javë, pra çdo ditë të premte, ne kemi vendosur laboratorin qendror dhe arkive në inspektoratit në dispozicion të universitetit për të kryer mësimore dhe për të studiuar arkiva. Gjithashtu kemi atashuar pranë inspektoratit dhe një sër studentësh për praktika mësimore në kërkesën e universiteteve. Për posta arritjeve të sipërpërmendura me veprimtarinë inspektuese, ishti është duke ndërmarrë dhe projekte reformuese si ristrukturimin e plot të Inspektoratit Shtetëror Teknik dhe Industrial, rritjen e kapaciteteve në burime njerëzore me 130 punonjës të ri nga 100 punonjës që ka sot inspektorati. Rritja e flotës automjeteve me të paktën 40% brenda vitit 2019, ndërtimi i laboratorit në Porto Romano brenda muajit tetor 2019, tashmë kemi mbyllur kapacitetet dhe infrastrukturën dhe brenda 2 javë do instalojmë dhe pajisjet, kështu që në tetor laboratori bëhet operativ për gati 80% të importit që importohet në Republikën e Shqipërisë. Sistemi i pajisjeve laboratorike, shtimi i pajisjeve laboratorike për laboratorin qendror në Tiranë dhe kjo tashmë e rialokuar në PBA-n e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Rritja e kapaciteteve edhe në zbatim të vendimit të qeverisë të dhjetorit të 2018-s, në strukturën e re të inspektoratit kemi parashikuar dhe një drejtori të posaçme për safety and security për tapin, pra inspektimet në fushën e gazit natyror. Planet e investimit në të ardhmen konstatojnë ndryshimin e PBA-s duke reflektuar të gjithë iniciativat e marra nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë si dhe ishtit, ndërtimi i laboratorit të ri qendror në Tiranë, kompletimi i flotës së automjeteve dhe autolaboratorëve, si dhe sistemi i monitorimit cilësor, sasior dhe fiskal në fushën e hidrokarbureve. Tashmë grupi i punës për këtë është ngritur dhe po punohen për termat e referencës. Faleminderit. Hajtë mirë të falenderoj. Laboratori i ri në Porto Romano do jetë një zgjidhje shumë e mirë për sa i përket të importeve të cilat vijnë nga ajo port. Çfarë na ka shqetësuar kryesisht nga performanca e ishtit në vitet e kaluara ka qenë mospërputhja e ankesës që qytetarët kanë për cilësinë e naftës me çfarë ishti ka deklaruar. Pra, në të gjitha sondimet le themi që ishti ka bërë në treg, dhe flasë për kohët më përpara, rezultonte që cilësia e naftës është shumë e mirë, që gjithçka shkon siç duhet, ndërkohë që përdoruesi final që është drejtuesi i automjetit ka ankesë të vazhdueshme mbi cilësinë e naftës. Pra, kjo është diçka që duhet marrë me seriozitet, sepse këtu po flitet për ankesat të cilat janë të shumta dhe nuk janë disa raste të izoluara për të mos i marrë parasysh, ndaj dhe insistoj dhe është diçka që duhet shikoj rezultat nga inspektoriati për cilësinë e naftës të përdorimit final. Sigurisht, të gjitha
variacionet e tjera të produkteve hidrokarbure janë në fokusin dhe kontrolin tuaj, por shqetësimi i qytetarëve për sa i përket naftës që ata përdorin, pra benzinës në produkteve që ata përdorin për automjetet e tyre, është një shqetësim i cili duhet të gjej zgjidhje. Pra toleranca është zero dhe duhet të nisi nga qeliza, nga pompa ku shpërndahet. Për sa i përket mënyrës së sjelljes së inspektorëve në teren është diçka që ti e i qartë, ka pasur një përmirësim të jashtëzakonshëm muajt e fundit. Nuk kemi pasur denoncime për akte korruptive nga ana e inspektorëve, gjë cilën nuk duam që ta ndeshim dhe është diçka që çdo inspektor duhet jetë i qartë që në rast se verifikohet dhe gjendet në mënyrë jo të rregullt, jo vetëm korruptive, po dhe të sjelljes ndaj të gjithë subjekteve të cilat ne kontrollojmë, atëherë do penalizohen dhe kjo është një luftë shumë serioze që ne kemi si ndaj informalitetit të subjekteve, por dhe ndaj sjelljes të parregullt apo korruptive të trupave tanë të inspektorëve në teren. Dhe kjo është e vlefshme për të gjithë inspektoriatet të cilat funksionojnë në teren. Mbështetja për riorganizimin, ti e ke marrë nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, kemi dhe mbështetjen e Ministrisë Financave dhe të Ekonomisë, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ndaj riorganizimi duhet kryhet sa më parë, grupet e inspektorëve duhet të jenë të plot në numër, por dhe të përmbushin kushtet dhe kërkesat që pozicioni ka. Është e pa precedent dhe nuk duhet ta shohim më që veterinar, balerin, aktor janë inspektor të hidrokarbureve, është diçka që nuk duhet ndodhi më dhe ti e ke të qartë këtë porosi. Kështu që inspektoriati që drejton ka bërë hapa të mirë, ka përmirësim, padyshim, si në cilësinë e punës që u bëni, ashtu edhe në mënyrën dhe perceptimin e riorganizimit dhe të funksionit në të ardhmen. Unë pres të shikoj rezultate dhe sigurisht vëmendja e zëvendësministrit është në atë fushë dhe ju keni mbështetjen tonë. Do desha që të ndroja totalisht sektor dhe të kalonim tek uji, tek akumi, po para se të kalojmë tek akumi, unë dua të jap fjalën bashkëpunëtorit tim, kolegut, zëvendësministrit Bonati, i cili në një nga fushat e tij të përgjegjësisë ka menaxhimin e ujrave dhe të mbetjeve dhe unë do desha që Antini të bënte një rezume të gjithë politikave si një nga 5 strategjitë e qeverisë pra uji dhe më pas të kalonim tek drejtori i agjencisë. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre. Fillimisht unë do doja të nënvizoja faktin për meqense është edhe e hapur, është i hapur ky takim, që sektori furnizimit me ujë është një funksion që duhet mbulohet nga vetë pushteti vendor. Qeveria qendrore bën politikat dhe nxit pushtetin vendor për të arritur objektivat për këtë sektor. Por pavarësisht këtij fakti, duke parë vetëm nga pikpamja ligjore, rëndësia jetike që ka ky sektor bën që qeveria qendrore ta ketë përcaktuar sektorin e furnizimit me ujë si një ndër 5 prioritetet e saj. Në këtë aspekt, qeveria dhe ministria jonë asiston pushtetin vendor në 2 drejtime, si në atë të asistencës teknike, ashtu dhe nga pikpamja financiare për investime konkrete në teren. Ne jemi duke finalizuar, është finalizuar tashmë drafti i strategjisë dhe ligjit sektorial, që kanë munguar në këtë sektor, jemi në procesin e diskutimeve, sikurse edhe për çështjet tjera të aspekteve më teknike për menaxhimin e aseteve, menaxhimet financiare, menaxhimin e burimit njerëzore. Unë do të përfitoj nga ky rast që duke qenë se jemi edhe pas zgjedhjeve vendore, ku kryetarët e bashkisë tashmë kanë filluar punën e tyre, sikurse qeveria qendrore ka përcaktuar një ndër 5 prioritetet e asaj, dhe pushteti vendor dhe bashkitë që janë përgjegjëse drejt për drejta për ofrimin e këtij shërbimi, ta vendosin në tavolinë e tyre si prioritet kryesor të punës së përditshme. Faleminderit. Fjalën Alqi Bllako. E nderuar zonja ministre, të nderuar kolegë.
Sektori i ujit në Shqipëri është një nga, siç e tha me të drejtë zëvendës ministri, një nga 5 prioritete strategjike të qeverisë shqiptare, edhe pse ky sektor është i decentralizuar dhe shërbimi jetik i furnizimit me ujë është menaxhohet në nivel vendor. Është fakt që ky sektor ka lënguar në këto 3 dekada, ashtu siç është e dukshme që sektori prezanton sot një qasje të re me perspektivë premtuese. Ajo çka duhet të konsiderojmë është se nuk mund të kemi zhvillim të qëndrueshëm ekonomik dhe të turizmit në vend nëse nuk zgjidhim përfundimisht dhe sa më parë mungesën e furnizimit të pandërprer me ujë të pishëm të qytetarëve shqiptar, si dhe trajtimin e ujrave të ndotur. Pavarësisht sukseseve të pamohueshme të aksionit të ujit, gjatë të cilit u kryen rreth 227.000 verifikime në terren, u lidhen 40.000 kontrata të reja, si dhe u instaluan 82.000 matës të rinj, sërish situata e trashëguar e furnizimit me ujë deri në vitin 2018 ishte jo fort optimale. Në gati 30 vite, nga 61 zonat urbane u mundsuan investime pjesore në vetëm 17 prej tyre, duke rezultuar sot me vetëm 9 zona urbane që ofrojnë furnizim me 24 orë ujë të pishëm për qytetarët. Ndërkaq, plot 52 zona të tjera urbane përballen me furnizim teje të reduktuar. Falë mbështetjes së pakursyer dhe më duhet ta theksoj të kryeministrit Rama dhe ministres Balluku, viti 2019 është pa diskutim viti kthesës, ku prioritarizimi i investimeve sipas dokumentave strategjik sektorial si masterplani në sektorin e ujit është konsideruar kyç jo vetëm për investimet korrente, por edhe për ato të planit afatmesëm. Vetëm në vitin 2019, Akum arrin të finalizoj projektet e ujësielçave në 9 zonat të tjera urbane të vendit, duke ndikuar drejt për drejt në furnizimin me 24 orë ujë për rreth 360.000 qytetarë. Gjithashtu, vetëm në vitin 2019, Akum ka hartuar dhe miratuar 45 projekte, si dhe ka nisur investime të plota në 21 zona të tjera urbane që do të ndikojnë me përfundimin e tyre drejt për drejt në furnizimin me 24 orë ujë të pishëm për 480.000 qytetarë të tjerë. Sa i përket objektivave tonë në planin afatshkurtër dhe afatmesëm, pra në 3 vjeçar 2020-2023, prioritet është furnizimi me 24 orë ujë të pishëm për të 61 zonat urbane, si dhe të gjithë vijën bregdetare të Shqipërisë, duke modernizuar rrënjësisht infrastrukturën e ujësielçave në Shqipëri. Investimet në 23 zonat e mbetura urbane, të cilat do ndikojnë drejt për drejt për rreth 830.000 qytetarë shqiptar, do të fillojë plot gjatë vitit 2020 dhe me përmbylljen e këtij procesi, çdo qyteti në Shqipëri do t'i garantohet furnizimi i pandërprer me ujë. Pra, nga 23 zona urbane të ngelura, 20 prej tyre fillojnë në vitin 2020 dhe përfundojnë maksimalisht brenda gjysmës parë të vitit 2021 dhe për 3 zona të tjera të cilat kërkojnë dhe angazhim më të madh financiar, ky proces do të përmbyllet plotësisht brenda vitit 2023. Nga ana tjetër duhet theksuar se 58 shoqëritë e ujësielljes kanalizimeve në asnjë rast nuk mund të jenë të suksesshme vetëm me mbështetjen me investime nga qeveria qendrore. Aplikimi një modeli menaxhimit të suksesshëm me stafe të përkushtuara dhe profesionistësh janë pikat kyçe në rrugën drejt një shërbimi cilësor ndaj qytetarëve. Ne kemi modele suksesi, siç janë ndërmarrja e Lezhës apo e Korçës, të cilat janë modele që ne synojmë t'i replikojmë në rang kombëtar. Për këtë kemi iniciuar një sër masash me plan veprimi konkret, nga subvencionimi që lidhet drejt për drejt me nivelin e performancës, deri te programi kombëtar i certifikimit të stafeve. Ne jemi të bindur se maksimalisht brenda vitit 2023, investimet që parashikojmë në këtë sektor dhe operimi me standardet bashkëkohore do të realizojnë qëllimin ton kryesor, atë të përmirësimit të cilësisë jetës qytetarëve dhe furnizimin me 24 orë ujë të pandërprer të tyre. Nëse kam ende kohë në dispozicion, do doja të kaloja të bëj një skanim sipas qarqeve zonë më zonë, nuk e di si është koha të shpejtë. Që nuk është nevoja për të kaluar zonë në zonë, treguesit janë pozitiv dhe janë të dukshëm. Sektori i ujit ka një problem pasi e para është një sektor jetik, është nevojë bazike e çdo qytetari për të furnizuar. Nga ana tjetër është i nënvlerësuar nga vetë qytetarët për sa i përket shërbimit, pra mënyra se si paguhet, mënyra se si janë trajtuar tubacionet deri më sot, pra del dikush prish e qanë, merë ujin, pra ka pas ndërhyrje informale gjatë gjithë kohës. Kështu që rregullimi i këtij sektori, kthimi i tij në një sektor model, duke marrë
edhe modelet të tjera që ne kemi, pra jo vetëm ujësjellësin e Korçës dhe ujësjellësin e Lezhës, që padyshim janë ujësjellësa model për të marrë parasysh nga të gjithë ndërmarrjet e tjera, por edhe mënyrën se si sektori elektrik ka funksionuar, pra se si reforma ka funksionuar. Kështu që duhet, përveç investimeve të shumta që ne kemi në fushën e ujit tashmë, duhet absolutisht rishikuar e gjithë mënyra e funksionimit. Ne, në Ministri, jemi munduar që të japim suportin ton maksimal edhe pushtetit vendor për sa i përket menaxhimit të ujit pishëm. Por si që Antini e tha nga fillimi, ky është një proces i decentralizuar që dikur nga Bashkia e Tiranës, shumë nga ne që jemi sot në këtë tryez kemi luftuar për decentralizimin edhe këtij shërbimi, por fatkeqësisht pushteti vendor në perceptimin ton nuk po e kryen siç duhet detyrën. Ujësjellësat në për qytetet ndryshme të Shqipërisë pa dashur të identifikoj askënd në veçanti, por po e lë një shembull të hapur, janë përdorur shpeshherë për të punësuar njerëz të cilët nuk kanë as ekspertizë dhe nuk kanë as lidhje me fushën. Pra janë parë si vende shokash dhe nderesh dhe nuk janë parë si një shërbim bazik jetik i pakrahasueshëm me asnjë tjetër. Energjia elektrike është absolutisht një shërbim jetik gjithashtu, por jo si uji. As ajo nuk është e njëjtë me ujin dhe është keq trajtuar si sektor. Ne sot kemi një vëmendje të plotë dhe përveç investimeve, siç thash Alqi, duhet rregullim i këtij sektori dhe vënie para përgjegjësisë e të gjithë aktorëve të këtij sektori, qofshin këto dhe të pushtetit vendor. Pushteti vendor është i decentralizuar, duhet të kryen detyrat e tyre, por qeveria shqiptare është një qeveri që del nga vota e qytetarëve dhe është aty për të monitoruar të gjitha proceset dhe është aty për të nxitur të gjithë aktorët që të ofrojnë sipas fushës të përgjegjësisë shërbimin që i kërkohet. Kështu që agjencia duhet të kryejë dhe detyrë monitoruese dhe duhet të nxjisë të gjithë aktorët lokal në fushën e shpërndarjes së ujit të pishëm që të investojnë, që të jenë të kujdesshëm me punimet, të jenë të kujdesshëm me punësimet dhe me gjithçka ka të bëjë me këtë proces. Faleminderit. Sërish do ndryshoja sektor dhe do të kaloja tek telekomunikacionet, fushë të cilën e mbulon zonja Çinari, e cila nuk është tu sot. Ne dje kemi pasur një shkëmbim shumë të rëndësishëm, një negocim për sa i përket spektrumit dhe është arritur një marrëveshje me kompaninë celulare të sapo kaluar nga Deutsche Telekom tek Viva e Bullgarisë dhe është bler spektrumi, kështu që kemi diçka për të qenë krenar për këtë muaj, i kemi shtuar buxhetit shtetit mbi 7.4 milion euro, por në ndërkohë unë do desha që të qëndroja tek shërbimet e postës shqiptare, që është një tjetër ndërmarrje që ofron shërbim dhe diçka specifike e kësaj ndërmarrje është që posta shqiptare ndodhet në çdo vend dhe në çdo fshat ku ka banor në Republikën dhe në territorin e Shqipërisë. Lart durat, lutem. Faleminderit, nderuar zonjë ministre, të nderuar koleg, të nderuar përfaqësues të medias. Besoj se posta është ndër të vetmet kompani publike që nështrohet konkurrencës së tregut, prandaj për ne është shumë e rëndësishme koordinimi dhe fryma e bashkëpunimit. Gjej rastin të falenderoj ju dhe skuadrën tuaj për forcimin e kësaj fryme. Falë dhe kësaj, shifrat, numrat e posta shqiptare, këtë 7 mujor që janë të sakta, shifrat janë shumë optimiste. 15% më shumë të ardhura se njëta periudhë e një viti më parë dhe mi qitë shërbime të reja të ofruara në sportelet tona. Përveç shërbimeve klasike, financiare, pagesat dhe faturët të ndryshme, ne kemi synuar të rimodelojmë sportelin financiar duke synuar të kthejmë një lloj one-stop shopi. Dhe këtu kam disa shembuj konkret për të treguar se si fryma e bashkëpunimit ka arritur efikasitetin e performancën tonë. Për ta vazhduar, ku e la zoti Bllako, drejtori i ujësjellësit, kanalizimeve, ne nisëm në fillim të vitit një
po të themi një lloj fushate, duke synuar që në sportelet e postës shqiptare të paguhet çdo faturë e çdo ndërmarrje sjellësi të Shqipërisë. Në sensin që një qytetar që ka një shtëpi të dytë ose ka ikur nga, themi, Përmeti me që përmendsi dhe jeton në Tiranë, ta kishte këtë mundësi ta pagonte në zyrat e postës. Falet dhe bashkëpunimit me drejtorinë dhe me një pjesë të madhe të bashkive, ja kemi arritur që rreth 80% e abonentëve të ujësjellës kanalizimit në Shqipëri e kanë mundësinë ta paguajnë faturën e tyre te posta shqiptare. Pra, unë besoj se është një lehtësim i madh dhe ma do mendoj që deri në fund të këtij viti, pothuajse të gjitha ndërmarrjet e ujësjellës kanalizimeve të Shqipërisë do ta kenë këtë mundësi të paguajnë faturat e tyre te posta shqiptare, një lloj one stop shopi. Gjithashtu, një lajm i mirë është që pas shumë vitesh përsëri Alp Telekomi firmosi një marrëveshje me postën shqiptare, ku jo vetëm do shpërndajnë faturat, por do paguhen pranesh të gjitha faturat e atyre, qoftë për televizionin, qoftë për telefonin. Sidomos për moshën e tretë, e cila është shumë e lidhur ende me telefonin fikse, besoj se do jetë një lajm i mirë dhe një lehtësim shumë i madh për të shmangur radhët në dy vende të ndryshme. Koordinimi i mirë që kemi pasur me njëri tjetrin ka bërë që pranë postës shqiptare nga fillimi i vitit të rikthehet dhe pagesa e detyrimeve tatimore. Fluksi i rritur i kohëve të fundit tregon që besimi është kthyer. Në janar ne kishim disa mira, ndërsa në muajin korrik rreth 35.000 transaksione financiare u kryen pranë sporteleve të postës shqiptare. Kryesisht të biznesit të vogël dhe kjo besoj se do vazhdoj si trend. Gjithashtu pagesa e detyrimeve hipotekore pranë sporteleve të postës shqiptare dhe firmosja e marrëveshjes së fast trackut ka lehtësuar, mendoj, shumë qytetar dhe sidomos ka ulur kostot e transaksioneve. Rreth 70% e të gjitha detyrimeve që kryen nga individët privat, pra jo nga kompanitë, në të gjithë Shqipërinë tashmë kryen pranë sporteleve të postës shqiptare. Gjithashtu, fal marrëveshjes kemi pasur me Adisën, pothuajse në të gjitha zyrat ne jemi prezent dhe jemi një vlerë shtuar në këtë sportel të madh të shërbimeve publike. Kontrata që kemi me Akshin, gjithashtu e firmosur në janar të këtij viti, ka bërë të mundur që rreth 34 shërbime të portalit i Albania të ofrohen pranë sporteleve të postës shqiptare. Në fakt, ne kemi tentuar dhe jemi në rrugë pozitive që dhe me drejtorinë e transportit të kemi një marrëveshje të plot, jo vetëm për shërbimet klasike. Fryma e bashkëpunimit ka qenë shumë pozitive dhe besoj shumë shpejt do kemi një marrëveshje për disa që të mbrojë disa sektor, qoftë për dërgesat, qoftë edhe për arktimet. Së shpejti dhe dhoma noterëve do bëjë një marrëveshje pothuajse ekskluzive me postën shqiptare për të paguar çdo gjë në sportelet tona. Dua të falenderoj dhe Oshen, sepse ata kanë bërë një investim që nuk e përmendi zoti Çela, ndoshta në vitin që kaloi, shumë serioz në përmirësimin e sistemit të tyre të menaxhimit, i cili ka bërë të mundur që edhe nëse do kishte ndonjë lloj vonese në të shkuarën midis sistemeve, pra mënyrës se si komunikojnë sistemet tona, besoj që nga muaji mars dhe deri tani pothuajse ka qenë zero të gjitha rastet kur midis sistemeve nuk ka komunikuar dhe të jenë shkaktuar vonesa në transaksion. Kjo ka shtuar rreth 8% të argëtimet e faturave të OSHE-s pranë sporteleve të postës shqiptare. Kështu që unë jam shumë i lumtur kur dëgjoj që do ketë edhe fatura për gazin, për burime tjera alternative, por e rëndësishme është që të paguhen në postë. Le të themi një proces që ne kemi përballuar me sukses ka qenë dhe është në fakt proces standard, është shpërndarja e kartave e kuponave të aleatit. Por ky ka qenë një vit disi veçantë sepse pothuajse shumica e kartave të identitetit mbaronin vlefshmërinë dhe kemi pas një dyndje të konsiderueshme në sportelet tona, në çdo cep. Deri tani, përveç disa probleme të vogla, besoj e kemi përballuar më së miri. Kështu që ky ka qenë pak a shumë, se themi, gjërat e reja të sporteli financiar. Gjithashtu ne kemi synuar të jemi një lloj front office për gjitha shërbimet bankare dhe financiar jo bankare, le të themi, duke mbuluar me sukses, besoj, edhe një boshllëk të krijuar në disa bashki na, le të themi, largimi i bankave të nivelit të dytë. Tashmë ne jemi front office për të gjitha institucionet financiare bankare në Shqipëri dhe për disa prej bankave më prestigjioze. Kështu që edhe ky, le të themi, boshllëk është realizuar më së miri. Kemi bërë dhe një marrëveshje shumë të mirë, them, me doganat për të lehtësuar procesin e dërgimit dhe të marrjes së pakove, sidomos në blerjet online. Shpresoj që shumë ta kenë përjetuar vetë këtë lehtësim. Tashmë nuk është më nevoja që të shkosh, të pagosh doganën e të presësh, me një mesazh vjen njoftimi dhe ne marrim përsipër çdo lloj pagese qoftë për dërgesat,
pra që për doganimet edhe për zhdoganimet. Shpresojmë gjithashtu që me investimin në platformën tonë të kemi një bazë shumë e mirë që çdo lloj kompanie që ofron pra ka e-commerce-in e ka në fokus të vërtetimit saj, ka parasysh dhe privatet, të gjejë një ambient të përshtatshëm bashkëpunimi me postën shqiptare. Shpresoj shumë që dhe besoj shumë shpejt janë hapat e fundit, le të themi rregullimet e fundit të mbarojtjes sistemi adresave që në Shqipëri është problem, po është një problem që më shumë se sa posta besoj se nuk e ndjen asnjë tjetër. Kështu që shpresoj që kur të mbaroj kjo do jetë edhe një ndihmë e madhe për ne. Projektet që kemi në zhvillim është modernizimi i themi zyrës së këmbimit apo sorting center që e quajmë ne, ku përpunojmë pakot. Ajo është duke mbaruar dhe besoj do jetë shumë moderne për të lehtësuar procesin dhe numrin e madh në rritje të sidomos të pagove në hyrje. Gjithashtu ne kemi filluar një rekonstruksion pothuajse të gjitha zyrave qendrore me një standard besoj bashkohor. Zyra Sarandës ka mbaruar, është vërtet shumë e mirë dhe në atë standard do bëhen pothuajse të gjitha zyrat qendrore. Ndërsa rekonstruksion më të lehtë do kenë dhe zyrat më të vogla. Gjithashtu do modernizohet dhe zgjerohet flota e mjeteve motorike të postës me rreth 70 njësi të reja, gjysmat janë motor dhe gjysmat do jenë le të themi makina. Një pjesë e konsiderueshme do jetë green, pra mjet elektrike, si dhe stacionet ndryshme të karikimit. Këtu kemi fituar dhe një projekt të rëndësishëm në Aupuja që tregon se përpjekja e stafit ka qenë e suksesshme. Ndërsa për projektet që kemi planifikuar që kanë nisur, por që do konkretizohen vitin që vjen, janë disa, por unë do përmend 3 për të respektuar dhe afatin e kohës. Është realizimi i hibrid mailit, që synon që posta shqiptare të ofrojë një cikël të mbyllur të printimit, zarfimit, shpërndarjes dhe arkëtimit të faturave. Shpresoj që me ndërmarrjen e sjellsave kjo të funksionojë dhe do jetë lehtësim i dy anshëm. Gjithashtu jemi në fazë licencimi në Banka Qendrore për paranë elektronike. Nesër mund të kemi një konferencë me Ministrin e Arsimit për të lançuar ofrimin e kartave të studentëve nga posta shqiptare përveç Tiranës, ndoshta kjo do jetë në fazë të dytë, dhe lehtësimin çdo lloj transaksioni që studentët do kenë nevojë të kryejnë pranë postës shqiptare. Dhe pika e tretë është ndërtimi i një magazini apo një warehouse, sepse është detyrim pothuajse i tregut që çdo kompani postare që ka rrjet të madh shpërndarje duhet të ketë një magazin ku të bëjë të mundur bashkëpunimin me kompanitë më të mëdha si Amazoni apo Alibaba apo shumë të ndryshme, të cilat praktikisht përpara se të hyjnë në një vend duan vërtet një magazin shumë të madh ku të operojnë. Ka dhe shumë gjëra të tjera, le të themi jo kaq të rëndësishme sa këto treja, që jemi në rrugës sipër për të implementuar gjatë këtij viti dhe në vitin në vazhdim. Faleminderit. Lert, falenderoj, ashtu siç thash dhe në fillim, shtrira molekulare e postës shqiptare, por kjo e gështetuar me shërbimet e avancuara përveç shërbimeve bazë që ju ofroni, padyshim do jetë një çelës suksesi. Sigurisht ju e keni mbështetjen e Ministrisë dhe të gjitha strategjitë e reja që përmirësojnë shërbimin në sportelet e postës shqiptare dhe ofrojnë shërbime të reja për qytetarët, kanë mbështetjen e Ministrisë. Falenderoj. Meqense jemi totalisht jashtë kohe, unë do sugjeroj që të bëjmë një break të shkurtër, rreth 15 minuta, dhe të vazhdojmë me pjesën e dytë më pas, që do jetë edhe më interesante, ja besoj. Faleminderit.